krimi organizuar shqiptar. Ne kemi diskutuar bashkë për para në këtë emision, pra për gjatë dy dekadave të fundit, her pas here. Unë kam pritur që ata të kenë një rritje të tillë, po nuk jam i surprizuar nga, pra i surprizuar për keqë, në për mirë, nga aftësia që kanë dëshmuar ata për të tejkaluar etapa që vendet të tjera u janë dashur dhe i shekull. Ata e bënë për dy dekada. Ata kanë tejkaluar etapa që sot, domethënë, unë kam menduar kur që mund të shkoja në... Më falë, Artan, se ti e di që atë kanë tejkaluar ata. Ndërsa unë, në logikën time, të njëriu që nuk e nje, po e pranoj, është një fuqi me 3 milion euro aty, ca kështu të vjedhura, se përse i vjedhin këto gjërat, bijuterit, ca do smeralë dhe diamant jenë, të futura në qese, ca orat mira, kush është niveli, që kanë bërë këta, që perandorie, që kanë ngritur këta njerës, ku pse këta ja pas kanë dalë të bëjnë qudira në 2-20 vjetë? Unë se kam e në kur për shumë që do të më duaj të shkoja në Guayaquil, të mërëshë me shqiptarët që janë vrarë atje, dhe të më prisin atje, dhe takoja atje, njerës që më kisha 20 vjetë që ka të gjuar vetëm si pseudonime, si nofkë. Ishin aty? Dhe jo vetëm ishin aty, shumë të dukshëm, të dukshëm, ishin me statusin e biznesmenit, ishin njerëz që çonin, ishin tregtar shumice, pra njerëz që çojnë para. Ekuadori nuk prodhon kokainë, është thjesht vend tranziti. Pra ata ishin aty të dukshëm, të pozicionuar mirë, me biznese të ndërtuara atje, me infrastrukturë të plot të ndërtuara atje. Pra që kjo tregon që ata ishin vendosur shumë para nga ç'mendonim ne. Nuk jam menduar që të shkoja te qyteti i Escobarit në Medellin dhe të dëgjoja po shqiptarët prezent aty dhe të dukshëm. Nuk jam menduar që të shkoja në Panama apo në Bogota dhe të dëgjoja po të njëjtin që. Pra ne ishim aty dhe kemi sot dëshmorët, po i quaj në thojza, të vrarë në qytetet Amerikës Latine. Shpresh një vend shumë i vogël për të qenë kaq i zëshëm në këtë planet që po shkonte 8 miliardë. Pra ne jemi pik ujë në oqeanin e madh. Po si ishim kaq të dukshëm atje? Pra, geografikisht, si etni, si kultur, ne ishim të panjohur për vendet e Amerikës Latine. Shefi antidrogës që e kohën, këta njifte ne. Nuk e kështë i denë që a ishim ne. Shqipëria për ata ishim vend egzotik. I pa dukshëm. S'kishim t'i gjuna i herë. Pra, duhet t'i sjaroj që këj vend ishë afer me Italinë e dinin dhe Greqinë, se njofin nga lërësia, nga isoja. Pra, duhet t'i shpegoj që ne jemi këtu. E para, e dyta, ata i njithin shqiptarët vetëm në basët të dhenave që i kështë quar DEA, pra shërbimi antidrogi që të bëshkuat Amerikës, dhe antimafia italiane. Këto janë dy strukturat më të forta në botë të luftës kundër krimit organizuar. Pra, ata na njithin ne sa kanë quar DEA dhe antimafia. Pjesën tjetër, a ende nuk i njithin. Pra, unë pashkë edhe konstatova atje në takimet me zyrtarët, në takimet me zyrtarët, pra me prokuror, me zyrtarët policisë, me zyrtarët të portit, të porteve, drejtorisht në porteve kemi takuar atje, që është porti, e ishë porti kërësori nisis kokainës për të gjithë botën sot. Pra nisit dhe për Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe për Australi, dhe për Azijë, dhe për Europë, dhe për Afrikë. Ajo është sot, është, si të më porta kërësore e daljes nga kontinenti i Amerikës Jugut të kokainës. Ata nuk na njifnin. Ndërkohë në Shqipëri kështë të gjuar biznesmen të panë, institucionet tona, që thoshe që shiko, këto kontenjerë që vinë nga Amerikët Latine, ati janë të kontroluarat, të plumbosurat, vajtë e pashë atje, saksisht, më thangë, atë duhet një elefant? Qa duhet? Elefant. Qa është elefante? Si vëllim, pra, se ne diskutonim si ta kokainu. Ja, i thato, duhet një elefant, po, unë mund të fusë një elefant, kontenjerë, tha, ke ku e merë. Pra problemi është ku do të zbarkosht në Europë, se këtu të ne, po elefant nisim. Pra siguria atje, ishin 4 porte, dhe vetëm një port që ishin marrë në koncesion holandezët, për shkak se ata Rotterdami është bërë një port shumë i rëndësishëm hyrje i kokainës, ishin detyruar të merrin në aeroportin e qytetit me koncesion dhe të merrin një port. Dhe për çdo ngarkesë që të shkonte në Rotterdam, ata të detyronin të shkoje tek porti i tyre, tek alatat e tyre. Pjesën tjetër pastaj ishte kjo që ndodh në gjithë planetin. Dhe kur ti shkon atje dhe të shikon dhe të gjenë, me mëndja dy çuna që ishin kapur për 2 kile heroin të kuqe, i thunë ata, të i fantomini para 10 vjetësh. Një tjetër i kështë gjithë në kombinat para 15 vjetësh për gjerat vogla. Dhe kur të vjenë atje të presin me eskort,
Dhe ti e shikon se ku janë ata dhe çfarë bën. Atëherë tu bën një pyetje vetes se më e mëna debatin që na bën me Savjanën. Atëherë, pra, shikoj se këta këtu nuk janë turistë. Ata nuk janë si shqiptar atje. Se më e mëna atë vit u deklaroi se ka shqiptar kanë hyrë në Ekuador. Në fakt ata ishin evropianë, ishin gjithë me pasaporta të vendeve të Bashkimit Evropian. Pra nuk ishin aty shqiptarë regjistruar, kisha unë që kisha hyrë me pasaportë shqiptare. Ata nuk. Ma dim që lloj tërë se ishte shqiptari i parë që hyra në momentin që Ekuadori bllokoi lëvizjen e lirë për shqiptarët. Dhe nuk e dinte as ministria në jashtë. Ne më kanë vënë në raport një. Pse nuk ishte lajmëruar ky fakt? Si ishte lajmëruar? Unë që lloj ishte i parë. Se bllokoi apo sepse ata sepse ata mendonin që shqiptarët janë bërë problematik, por në fakt shqiptarët që ishin aty dhe ata që janë kapur atje, po marrën më të famshëm që ishte Gramozë Xhepi. Kishte një pasaportë greke, janë dashur 2 muaj ta gjejnë që personi që ata kishin kapur ishte njëri që kërkohej nga Interpoli. I arratisën nga 6 burgje të Bashkimit Evropian, njëri që çast kishte mbi të, do të kishte vënë, po pasaporta ishte greke. Ishte greke. Pra, shqiptarët atje, shqiptarët flasin gjithmonë këta që merren se aty kishte edhe shqiptar të tjerë që vënë provojnë shansin siç vend. Pra ka shumë ne ngjajmë me vikingët. Ne jemi eksplorator. Ne duam të vëmë, të shohim kur dëgjojmë që atje ka para, jemi të paparë. Sepse pse jemi të paparë? Sepse shqiptarët kanë një element, nuk vlerësojnë jetën. Në të gjithë kontaktet që pat aty, gjëja kryesore që thuaj ishte që shqiptarët janë shumë të ekspozuar, marrin risk shumë të madh dhe prandaj kanë sukses, sepse nuk vlerësojnë jetën. Të tjerët para jetës nuk vënë. Tolerojnë. Po të marr vetëm një rast me konsullin e Malizi, që ishte aty. Ishte trajneri i famshëm futbolli që qenë i kombëtarës së Ekuadorit, kishte shkuar që në vitin 88 e kishte ngelur aty. Dhe gjëja që më tha ai është shumë interesante. Ai tha serbët dhe ballkanosit e tjerë, kroatët, bosnjakët. Janë 50 herë, 100 herë më shumë se shqiptarët prezant. Janë shumë përpara se të vinim ne. Mamë Jugosllavia ka qenë lideri i botës së tretë. Dhe Tito e shfrytëzoi këtë mundësi dhe ajo lidhje që asaj kohe ka ngelur dhe domethënë ata e njohin mirë ishin Jugosllavinë. Dhe kush dallimi? Tha, pse nuk, se i thoshëm pse nuk flitet kaq shumë për serbët? Ne njohim kartelet serbe, grupet serbe, mafia serbe, shumë organizuar, është një mafi që vëro kryeministrin deri në kryeministrisë. Ata kanë është një vend që ka bërë luftë një dekadë të tërë dhe kanë një infrastrukturë të tërë kriminale, të armatosur mirë, të strukturuar mirë. Dhe më bëri çudi, thashë si është e mundur që flitet kaq shumë për shqiptarët kur janë kaq pak. Dhe jo për serbët, jo për ne. Pra, analisti i antidrogës, i Guayaquilit, i policisë, mi hapim projektori kishte bërë gati të gjitha, fliste për kartel ballkanik. Dhe ai nuk e dinte që në Ballkan grekët me shqiptarët apo me maqedonësit nuk shkojnë. Ai nuk e dinte që pjesën tjetër që serbët me kroatët kanë qenë në luftë, serbët me bosnjakët muslimanë kanë qenë në luftë, shqiptarët me serbët kanë qenë në luftë, por ata i fusin një strumbullar të madh dhe quhen karteli ballkanik. Realisht nuk ekziston një karteli ballkanik. Megjithatë vit e kanë që thash, ku ishte veçanta dhe çfarë tha konsulli Malazes? Konsulli Malazes tha, më nxori një listë të gjithë sasive të drogës që ishin kapur në vitin 2022 bej fjalë. Kam qenë diku në tetor të 2022. Dhe në të gjitha rastet ku kishin të bënin me shtetas serb dhe malazez, sasit nuk e kalonin 200 kg. Me madhje. Në të gjitha rastet që ishin shqiptarët, sasia më e vogël ishte 1.8 ton. Dhe prandaj ishin për të zëshëm. Nëse ti shkon me një kamion sot në çerm të Lushës dhe thua që dua 40 ton domate, do marrë vesh gjithë mizeqeja. Po në qofë se ti kalon rrugë dhe blete këta i shesin anë të rrugës, blet 2 kile, se merë veshiri. Shqiptarë bënin pikërisht të gjë. Shkonin, parkonin trailerin atje, dhe thoshin na duhen 5 tonë, na duhen 7 tonë. Sepse ne kemi edhe pjesën tjetër nga që kemi hyrë vonë në atë lloj industrie, kemi edhe padurimi për dalë në maj. Të dy e no? Kemi edhe padurimi. Tani, ta bëra gjithë ekspozit për të thënë, këto sasit e mëdha që shqiptarët lëvizin nga atje, janë operacione që më pare ka bërë Ndrangheta. Shqiptarët ka marrë ekskluzivitetin, pra ne sot jemi direkt në origjinë. Jo më lart se sot Dumani e tha këtë gjë, pra të kreu i Spakut në Kuvan. Shqiptarët janë të instaluar mirë atje, janë të, në Peru, në Brazil, në Bolivi, në Kolumbi,
Pra, ne jemi gjithandej në Amerikën Latine të instaluar mirë dhe kemi rastet tona, kemi dëshmorët tanë sot të vrarë atje, kemi sasit tonelata tona të kapur atje, tonelata tona që dëshmojnë për fuqin monetare. Shiko, kartelet kolumbiane janë kartele jashtëzakonisht të mëdha, pra ato lëvizin miliarda, por që ai të të besoj 2 ose 3 tonë, ose më kënë të shmëndur ata, kur ta javë. Ai do prova, ai do siguri që këto tonët vërtet do shkojnë të shiten dhe ai do marrë parat. Pra, që ai të besoj, shqiptarët kanë dhënë prova që janë në gjendje ta bëjnë këtë. Pra nuk janë rastisht aty. Dhe çfarë tregon kjo? Fakti që ne kemi shkuar atje, dhe ky është një produkt në ushtitë e Shqipërisë, Shqipëria është fare vogël si treg për këtë gjë, për këtë gjë. Pra, çfarë dëshmon? Të ardhurat e tyre janë kaq shumë të mëdha. Sa këto të ardhura krijojnë perandorin, kokaina ka një veçanti nga narkotikët e tjerë, brenda një kohë shumë të shkurtër, sjell sasi shumë të mëdha fitimi. Dhe problemi që kanë të gjithë me kokainën, ata që janë suksesshëm, është ku do t'i çojnë ato para? Ku do t'i pastrojnë, ku do t'i investojnë? Pra Escobari u bë problem se shkoi 30 miliard dollar. Dhe po i groposën tokë, se s'kishte banka më ku t'i çonte. Edhe sot vazhdojnë mas 30 ca vitesh, gjenden, pra ai është vrarë në 93-shën dhe sot gjenden në Kolumbi me 5 milion, na 10 milion të groposura, se s'kish ku t'i çonte më. Shqipëria ka të njëjtin problem sot. Vetëm po them vetëm një shifër, gjatë vitit kaluar në Shqipëri. Vetëm në pikat e këmbimit valutor janë shkëmbyer 12 miliard euro. Pra as buxheti i qeverisë vetore nuk është kaj 12 miliard euro. Sigurisht ata turistët 10 milionë që thonë mund të kenë shkëmbyer sa shkëmbejnë turist. Pjesa tjetër, si gjenerohet kjo para kaq e madhe? Pse është kjo jashtë sistemit? Po t'jam dhe një element tjetër shumë interesant. Pse kushtojnë ne na duken pa besueshme këto shifrat që për atentate që janë 100.000, 200.000, 500.000, 1 milion euro. 5 milion euro ishte shpërblimi që jepnin Shtetet Bashkuara të Amerikës për Bin Ladenin. Pabesueshme. Ndërkohë këtu për durim 5 milion, po, 5 milion ka qenë shpërblimi për Pablo Escobarin që u ngrit në rrezoj avionin me 200 pasagerë të avionit dhe i shpalli luftë. Kishte 4612 vrarë që kanë qenë te memoriali. Ishte një memorial ku ka qenë vila e Escobarit, Vila Monaco ka pas, e kishin shëmbur në prani të 10.000 njerëzve, që ishin familjarët e policëve të vrarë, të tij, dhe kishin bërë një që quhej rruga e heronjve, ku ishin kryesorët që ishte vrarë, dhe ishte një memorial në formën e një gjarprit zi, i bërë me mermer dhe granit, dhe në këtë memorial ishin vrimat, si vrim plumbi. Ishin fiks 4612 sa kishte vrarë ai. Dhe me gjojat e policëve të vrarë, ishte bërë një monument tjetër, në kujtim të policëve që kishte vrarë Escobar. Pra, kush ja dha atij gjithë të fuqi? Paraja e madhe që mori në dorë, dhe në Shqipëri, kush ja dha këtë fuqi? Dhe ne krimin të organizuar nuk i shohim paran, ende. Thashë ne shohim indikator, lart e poshtë, nuk... Ne krimin të organizuar i shohim vetë kufomat. Pra, ne përqëndrojmi të X grup, ose të Y grup, kur ka kufoma. Tani, pse paguaj kaj shumë 1 milion euro për të vëra durim bamin? E, ku jemi? Qa ndodhë në këtë vënd? 3 milion, edhe deri 5 milion ka qenë për Vis Martine. Sa milion është? 5. Shpërblim nga kundështarët e ti, pra ata që e vriste. Pra, kjo ka qenë shpërblimi. Atere, si është e mundur, Nureddin Dumani në dëshminë e tij, pra bashkëpunëtori i drejtësisë ka treguar pagesat e tjera që ka marrë dhe që janë bërë për raste të tjera. Atëherë gjithë këto para janë sasi shumë e madhe. Nga buroj? Furrabuke janë ato? Jo. Ato vijnë pikërisht nga ky lloj kriminaliteti, sepse kokaina sjell para kaq të mëdha. Dhe prandaj këto para që janë në qarkullim, unë dhe kur isha nisma qeverisë për të bërë amnistin fiskale, unë mendoj që Shqipëria duhet ta ketë një vit zero. Sepse duhen futur këto para. Çdo vend i botës e ka patur. Jo, ne duhet vendosim. Këto para do t'i marrim vrasit me pagesë apo do t'i futim në sistem ku drejt një taksë. Unë kam qenë me gram vet. Nuk kam marrë me bordero në një rrogën ose pagesën në Greqi apo në Itali. S'jam paguar kur. E po u ndalua Shqipëria ta bëj këtë gjë. Tjetra, ne nuk kemi paguar kur kështu. Së dyti, deri në 97-ën. Pse lulzuan piramidat? Sa s'kishin banka?
Ne nuk ishim sistem bankar. Pra, Shqipëria duhet ta ketë një vit zero. A, për kriteret, hajde ti përzgjedhim që të mos përfitojnë të gjitha. Por ne duhet kemi një vit zero. Sepse ne nuk e ndalojmë dot. Praktikisht, institucionet tona, edhe për shkak të pamundësisë, edhe për shkak të qenit problematike që ka pasur Shqipëria, kanë dështuar ta bëjnë të gjë. Ne nuk e ndalojmë dot. Kështu 12 miliardë, kjo është dhënë zyrtare, sepse janë të detyruar ta deklarojnë bankën qendrore. Pra 12 miliardë euro të këmbyera në pikat e këmbimit valutor. Ku shkojnë? Ai 3 milionshi që është gjetur aty në një fuçi plastike është thjesht më kusur. Para xhepe. Është kusur që e mbajnë për gjëra të shpejta. Pra dhe ata e kanë këtë problem. Sot grupet e reja, jo këto që se do të vim të sqarojmë pak a shumë operacionin e fundit të revanshit të SPAK-ut, grupet e reja shqiptare që ne sinjojmë fare, pra gjenerata e re, e cila është gjenerata që po rritet dhe do zvendësoj këtë gjeneratën që po ikën, paguam me Bitcoin. Oh. Dhe, ka kohë që paguam me Bitcoin. Pra, këtë nuk kemi ata, ndërkohë ne duam të luftojmë këta me polici që paguam me 500.000 lek. Me polici që paguam me 500.000 lek. Të veshur keq, të veshur keq, prap ka një problem, da një ka kërkuar Ministri i Brëndshëm dhe Ministri e Financave, jo, vetëm policisë nuk e kalojnë. I lën ashtu, në një këpër, a i e leku që mbajnë policët anë në verë, është plastika më e keqe e mundshme, a i nëzip të zesë policë që a i që me dhe. Dhe nuk e ndronë njëri, më nuk bënë, është komplet i nëzirë jashtë, është jo funksional. Dhe nuk e ndronë njëri, pra në qofë se ti do t'i nëzirësh, ata që duhet luftojnë të loj nivelli kriminalitetit, me pushkë druri, ti mund të fitosh në i betej, si zëmë gjumë, por luftën, e ke shumë të vështirë, nëse që e ke të pamundur ta fitosh. Ndërkohë, grupet që tani ti po thua që pra, grupet që aktualisht janë në shënjestër të operacionit të SPAK-ut, i cili shumë kënde habiti, duhet ta pranojmë. Për ty mbase nuk është e habitshme se ti punon me këtë gjë, je në DNI, po njerëzit u habitin që kaq shumë njerëz befas të jenë në qendër të një sulmi. Një pjesë janë jashtë, një pjesë kanë ikur, një pjesë janë kapur, po vinë, një nga një po kapen, kam përshtypjen. Që prej momentit të formimit SPAK-ut, SPAK-u kishte dy detyra. Dhe organizimi SPAK-ut është këtë formë. SPAK-u ka dy nëndarje, pra prokuroria speciale, ka dy nëndarje. Njëra është kundër krimit organizuar, dhe tjetra është kundër korupcionit. Pra, gjysme SPAK-ut do mere në korupcionin dhe elitën politike dhe qeverisë të këtyre 30 ca viteve, dhe gjysma tjetër e SPAK-ut do meret me këta elitën tjetër. Pra, praktikisht, sot, SPAK-u po mundohet të bëjë atë që ne nuk kemi, shoqëria jo nuk e ka bërë dot me mjetet demokratike. Pra, SPAK-u po e bën me dhunë, në një pjesë mjetë raseve, dhe duke shkelur liri dhe të drejtët. Edhe duke shkelur, ka shkeli plotë aty, por ne duhet zgjedhim, do zgjedhim ta bëjmë të gjë apo të vazhdojmë ngelim injiris dhe qëfar përbën realisht SPAK-u? SPAK-u po mundohet të nxjerrë jashtë sistemit drejtuesit politik të vendit që e kanë sjellë vendin në këtë drejtë. Sa ka dalë? Është duke bërë, nuk është e lehtë, po është duke bërë. Pra sot kemi, kush e ka menduar kur kanë bërë debatin e famshëm me Berishën dhe i thosha do shkosh ti Pinoçeti. Ti e besoje vërtet kur e thosha? Po sigurisht unë e besoja që do shkosh. Se ti dukeshe atëre i zemëruar, domethënë për atë që thosha, po jo me besim që ajo mund të. Njeriu që kishte bërë që kishte dërtuar 30 vjet të vonë. 30 vjet, unë kam qenë gjimnazist dhe kam nisur me ta bëjmë Shqipërinë si Europa dhe operacionet fshesa në Greqi kur na kapnin policët grek në kohën e Mitsotakisit, babajt, jo të Qiriakos, por kohën e Kostandinit. Jo soja. Na, kur na kapnin, na thoshin, shkonit u mbaj Berisha me bukë. Pra, unë e kam vojtë guris, atë gjë. Dhe më mbrapa, unë e më rritur se them me Berishën për para, në komunizmë një shumë pak, një Berishën. Dhe njëriu që ka patu në dorë, për qatë bëndë me këtë, ka patu në mbështetjen e ndërkomtarve, njëriu që Amerikanët kanë investuar më shumë në Shqipëri, është Sali Berisha, as kusht tjetë, njëshi. E kanë ndihmuar të vinë pushtet, e kanë ndihmuar të rritet politikisht, e kanë ndihmuar të rikthehet prapë në pushtet, ja kanë dhënë dorën derisa janë lodhur. Dhe në fund ata e panë që investimi i tyre kishte skaduar, se ka afat skadence si çdo produkt, dhe ky nuk del më, se ai donte të rrinte te marketi. Jo, ti zdorish më te marketi se ke skaduar. Dhe mënyra për ta nxirr nga loja, cila ishte, u gjet SPAK-u. Ne prandaj u bë, prandaj ndodhi kjo gjë SPAK-u. Dhe
Ku është sot Berisha? Është Papa Fingo. Dhe është për një krim, apo për një vepër penale, shumë të lehtë nga ato që duhet ishte. Unë kur i thoshe Berisha, shumë kisha parasysh, nisë janare. I vrau njësë në bulevard me duan në xhepa. Bulevard. Dhe doli i mbrojti vrasit dhe pasaj prishi provat, sulmoi gjithë të tjerët dhe është një ngjarje s'ka nevojë fare për hetimin, është e qepur. Iku. E para, e dyta. Unë kisha parasysh të rrëmbimin, torturimin, zhduken e kufomës së Remzi Hoxhës. A krime të përbindshme. Është dëshmorja derdhe e ka rrugën në Ferizaj, në Kaçanik, në Shkup, në Prishtinë, u vudhe rrugës Tiranë. Pra është dëshmor i kombit burri huaj. Ky vend nuk i ka dhënë nuk fëmijëve të tij Remziu i vogël nipi i tij, djali i djalit. Pra Remziu ti po shkon po shkon në gjimnaz kur kam qenë në Shkup që u vuaj emri rrugës në qendrën e Shkupit, Remziu i vogël me flamurin e Shqipërisë, çfarë ti thoshe? Çfarë mund ti thoshe? Dhe ky njeri nuk është për asgjë nga këto. Është për një gjë duket, domethënë, miklimi më i madh që mund të bëhet Berisha se ta çosh për atë që e kanë çuar. Por kur shikon se çfarë po ndodh dhe çfarë ka ndodhur, atëre sukses, sepse në fund fundit se çfarë ka ndodhur sot, Berisha ta çosh mbur ka dhe moshën që se ka pligjin. Dhe kish Papa Fingo, tjetër. Ne shohim kush ka qenë njeriu tjetër mbas Berishës, që ka qenë dhe president dhe kryeministër. Madje njeriu që ka provuar të gjitha pozicionet më të lartë që ka herë këtë këtë vend. Shili me ata. Kini parë, hip maj pëmës, maj shtyllës, maj shpobon të gjitha mënyrat, si e si që ti shpëtoj asaj gjësat. A i sa i ka kryuar ide njerëzve që i ka shpëtuar? Shë tjetër gjë idea, po unë me qenë se jam i brëndshëm disa qështë që janë atje, kam qenë dhe në rojë, kam dozuar provat. Kështu që nuk më takon t'i nxjerrat ose ato janë hetime, por ne nuk e kemi menduar kur që pikërish këta njerëz do t'ishtë në këtë situatë. Kur nuk e kemi menduar. Dhe pastaj marrë më radh, kush e ka menduar që zëvendës kryeministë Shqipërisë Mirta Arruti? Kush e ka menduar që do bëj krejt normale dhe është krejt normale për mua? Që zyrtarët e lartë shtetit, politikanë e rëndësishëm, deputetët, kryetarët e bashkive, do vend të japin llogari siç vëmë gjithë në qytetarët. Sa herë mua dhe kur më thret prokuroria e përmetit vetë. Hipi makinës, prishet puna, s'do dia, i thot po se erdhën filandat, në filanor, do të shoqërojmë forcërisht. Në do shkoj si çdo njeri, pse mos shkoni këta? Këta ishin paprekshëm. Ai i fusej telefon prokurorit, fshije i dosje. Pra kjo është një golxha e volim. A është e mjaftueshme? Kjo. Jo, por kjo po dëshmon që ata që kanë ideuar të gjë, pra elitën gjysma e spakut po mundohet të nxjerrë nga qarkullimi elitën e mykur politike këtij vendi. Dhe t'i krijoj mundësi vendit të evoluojë. Sa të thotë sot, është shumë pyetje e çuditshme ajo Alibej, e çuditshme. Pyetja që bën gjithë që ju të gjithë i keni marrë, tha Alibej. Jo Raman, pse jo Raman? E pyete. E kam dhe një ta japi për sepse para se të vija këtu kam isha me Alibej. Dhe pyeta pikërisht për këto gjëra se arrita ta ndjekë pjesë. Tani gjysmën e spakut ta thash, do ndroj elitën politike të vendit. Ky synimi dhe këtë po bëj. Finalen do ta shoj. Asnjëri s'ka shkuar në gjykim, ë, janë akoma në hetim. Gjysma tjetër e spakut po merret me ndryshimin se siç ke patur këtë një elitë politike, ka patur edhe një elitë të krimit. Po merret të godasi të gjithë grupet. Po të shikoni te ky operacion i fundit, revanshi, të gjitha këto grupe kanë minimumi ka 15 vjet në qarkullim. Ka 20 vjet, 25 vjet. Pra, këta këte, dhe kjo bota këte, kanë qënë kafshët e territorit. Krimi dhe shteti janë dy kafshë territori që luftojnë për kontrol. Kur ata janë në paqe, kanë bërë marrëveshje. Dhe prandaj nuk ndodhë gjë. Kur ata janë në luft, atëre gjërat janë në të mirë qytetarëve, sepse shteti po lufton me krimin. Dhe kjo është gjëja që ne presim që të ndodhë. Por, kjo pjesa gjysma tjetër e spakut më duket që është më mirë se pjesa e politikës. Pjesa që po sulmon. Ajo pa ka një që po sulmon krimin organizuar, sepse rezultatet janë më të prekshme, pa. Më të dukshme. Dhe këtu ka një gjë, kur sulmojnë krimin, edhe politika nuk e sulmon shumë spakun. Po, sepse i bie pastaj të dashur pa dashur, pra nuk e sulmon shumë spakun. Por shiko, operacioni i fundit i spakut, vetë do të kem parë me vëmendje atë. Pra, është bërë një operacion kaq masiv që ka marrë kaq shumë vëmendje, duke u hapur vetëm 60 aparate Sky. Pra vetëm kaq, janë 60 aparate, janë marrë komunikimet se aparatet nuk kanë kapur, po komunikimet e 60. E pra, personat. Që do të thotë dikush e ka dorëzuar. Tani, si ka ndodhur? Ki parasysh një gjë. Platforma Sky
është një platformë që hyri në qarkullim mbasi u rrëzua Encro. Që ishte platforma parare së kësaj, Encro Chat. Sky është vënë në përdorim nga korriku i vitit 2019 deri në marsin, në fundin e marsit të vitit 2021. Kaq është Sky. Kaq këtu është Spaku akoma. Spaku është tu. 2019? 2021-shi. Jemi 2024-në. Kaq vetëm 3. Në hetimin që ka bërë Spaku, të gjitha njerëzit që janë aty duke operuar, po bëjnë plane të vrasin njëri tjetrin. Nga 2021-shi e mbrapa e kanë vrarë njëri tjetrin. Dhe ne s'kemi ardhur akoma te vrasjet e tyre. Jemi tek përgatitja e planeve të tyre për të vrarë njëri tjetrin. Janë vrarë ata njerëz. Pjesë e mirë e këtyre që flitet, që janë aty, janë vrarë. Janë vrarë. Kryesorët janë, një pjesë janë kryesorë, një pjesë janë arrestuar, një pjesë janë në Dubai. Pra, jemi akoma, edhe pse kjo është pjesa më e afërt që ka munduar të bëj Spaku. Kjo është çështje që ndjek direkt Altin Dumani dhe prokurori do të bëj Alfred Sheu. Ai është Alfred Dumani është Dumani është direkt. Është çështje që e ka ndjekur të gjitha çështjet që kanë të bëjnë me krimin organizuar dhe kryesisht ato të dhëna që kanë ardhur nga Franca, i ka marrë Dumani. Tani si kanë ardhur të dhëna? Është hakeruar Sky. Është ndërhyrë në Sky nga autoritetet franceze. Ata kanë marrë një sasi të madhe të dhënash, jo të gjithë që ka pas Sky, po e kanë në sasi jashtëzakonisht të madhe. Këto të dhëna i kanë përdorur, për të thënë kanë bashkëpunuar vende të tjera me Hollandën, me Belgjikën. Shqipërisë ato i kanë ardhur nëpërmjet Europolit dhe Eurojustit, ne na ka ardhur e gjithë materiali që është kapur. Ndërkohë, prokurorët e Spakut apo oficerët e policisë gjyqësore të Spakut shikojnë ato të dhëna dhe në bazë të personave që kanë daluar këtu ose hetimeve që kanë përduar, mundohen të identifikojnë pinët dhe kodet e këtyre. Se ato kanë një kod, një pin, po s'dihet se kush e ka atë. Ose një pajisje mund të kenë përdorur 2-3 veta. Pra, në rastin pashëm, para kësaj, ne na doli që pajisjen që përdorte Nureddin Dumani u dha një oficer për të lartë policie, dhe ai se dinte që këtë e ka pasur dikush tjetër. Pra, aparati, në fundit, Sky që a ishte? Sky ishte një telefon iPhone, instaloi programi, nuk ishte kartë, pra nuk ishte gjërmushëm. Si? Dhe ishte me sigur në atë kohë, dhe nuk është një, sepse në Shqipëri ka ndodhe kjo gjithë tjetër, nga që ne nuk e kemi asë një urinë, se që ka ndodhe në rëmben këto gjyqe populore që bëjmë, Sky ishte një platformë që e kam përdoru biznesmenët, e kam përdoru politikanët. Në Europë, kjo është problemi. E po tani, kjo po thuhet, pra në që se politikanët kam folë në Sky, kam pas një halë, sepse të Sky, të folë në WhatsApp-të. Sky është përdoru sepse ishte mjeti mi sigur të komunikimit në atë kohë. Mos përgjuar. Po nuk mund të kriminalizosh, po them dhe një platformë, e dipse nuk mund të kriminalizosh. Sky, më sa po të thashë, është mbyllur në mars të 2021-shit. Nga mars të 2021-shit deri sot, ka ndaluar gjë, ka ndaluar trafiku, është dyfishuar, është trefishuar, atëherë mes çka komunikojnë ata? Ë? Ne po themun kot në platformë Pandora. Në Pandora. Në një platformë tjetër. Me çka komunikojnë? Sot ka platforma që këto programuesit mund të ta bëjnë ty një platformë vetëm për 5 veta, vetëm për 10 veta. Dhe komunikon vetëm ti dhe se ka askush. Dhe është e vështirë të kapur. Në bazë sa para jep ti për atë platformë, pra ti paguon 50.000 euro, ai të krijon. Dakor, nuk po inkriminojmë platformën, po gjithsesi janë gjetur provat. Nuk kupton. Pra, provat gjenden edhe të komunikimi në WhatsApp, edhe të komunikimi në Telegram, edhe të komunikimi në Encro, edhe komunikimi në Messenger, edhe te emaili. Pra, provat gjenden kudo, por në rastet e tjera, edhe te BlackBerry po e mbamën. Po. Arben Ahmeti një BlackBerry 2012 se ka rrezuar. Si ndodhi, është shumë e çuditshme. Ai kishte haruar diku. BlackBerry s'është më. Fare. Ka dalë në qarkullimin. Pra, platforma është vetëm një mjet. Shumë e çuditshme që të ishte të rezbuluar kaq rastësisht. Janë ato gjëra që jo, ajo e ka çuar. Gjithmonë është një detaj që të çon tek. Po, pra. Shiko, ajo shprehje popullore ndiq gjurmët e sqarthit të gjesh katën e djathit nuk ka qenë kot. Si është? Ndiq gjurmët e sqarthit të gjesh katën e djathit. Në rregull, se ai ka shkuar atje dhe ti do shkosh atje. Ai dek bëri ti orientimin. Ku të vesh? Sepse ai dek bëri tregon që Artani apo Rudina flet me filanin, filanin dhe ti merr çka ka bërë. Ku e gjetën Ameta Blackburn? Tek vila e ish bashkëshortën. Sa kisha të bashkëshortën. Ato e ish bashkëshortën. Që i bie kishte haruar. Dhe sot po e ke vënë re. Po e ke vënë re, për të bëj një intermezzo dal nga tema kryesore që kemi. Problemi më i madh sot kush është? E kam vjetë edhe kreministri dhe politikanët. Qa kërkoj e?
nuk mund të vinë, tha ata të byros kombëtare, tha të hynë në institucione shtetërore të mbledhin celularët njerëzve. Kuptoj. Nuk duan, kjo se pranë. Po jo se kanë vajtur dhe pa vendim ato. Tani ti nëse me celular njëri sot ti di çdo gjë, ti merr vesh çka kanë ngrënë, ku ka qenë. Sot po po, është gjithçka celular. Një celular tregon çdo lëvi edhe rrajet e zemrës sa i ke, sa hapa ke bërë. Po, e drejt. Dhe spaku gjën numër 1 që bën, e mandi mend arrestimin e jam marr për Berishës në Rinas. Mori celular. Çfarë bën? Direkt i mori celularin, pastaj i vun pranë. E mbani mend sa herë ka shkuar Monika Kryemadhi atje te gjykata pse? Sepse te dollapi nënës vet janë marr pesë celular. Te dollapi nënës. Te dollapin e nënës, te dollapi i Fatimes janë marr celular. Celular të Monikës, të vjetër? Ka qenë dhe i Monikës dhe i fëmijëve të Monikës dhe janë marr atje. Dhe ajo sepse zyrtarisht nuk e merr dot Monikës, është deputete. Por ata kanë thënë ne nuk kemi hyrë te shtëpia jote, kemi hyrë te shtëpia nënës. Dhe këto i gjetën te shtëpia nënës. Dhe ajo thotë jo, ky vërtet e ke gjetur atje, po është celularim. E kuptoj. Dhe gjykata deri tani e ka dhënë drejt spakut, nuk e ka dhënë asë. Dhe ai celulari ka një problem tjetër, se ai ka shumë kontakte, ka shumë lidhje. Dhe ajo, ai celulari mbasi s'ka provën direkte. Ëh? Por ai të çon tek prova, tjetra. Si u goditën drejtorët e bashkisë? Ai celular që u kap një punojse. Ajo kishin, ata kishin një program që komunikonin me njëri tjetrin. Po këta me çka komunikonin? Kishin një program të vetin, tek na këta programuesi që sapo ka shumë. Që kanë bërë program të. Një program të vetin. Preja sa i shkoj spaku dhe gjeti i kapi, se nuk kapën ka qkollaj. Pa ne po them që jo më kotë rama i ngriti këtë gjë dhe tha... Në... Mos ta merë në celular, ta. Jo, nuk më të jonë ju, tha të hapë një dyrë, tha të vinë ata ti mbledhit. Dhe kupton? Se sot, gjithë aktiviteti thash bëhet në përmjet celularve. Dhe spaku prandaj e ka detyrën kryesore. Spaku kërkon të kapi celular, laptop, iPad, qa dhe është elektronike. Flash, ku di unë, CD, qa të gjejnë këto. Dhe ka laborator nga më të mirët. Sot spaku është pajis nuk është më si përpara që duhet të çonim Izrael i hapni si hapën. I kanë këtu të gjitha. Sot spaku, domethën gjithçka është hapur këtu në Shqipëri. Spaku celulari duhet vetëm 30 sekonda. E mori e futi e shkarkoi mirupafshim me epilengun. Ka marrë punën. Ta ka shkarkuar të gjithë të dhënën në sistem. Sot spaku nuk ka probleme të marrë të dhënën. Ka problem se ka kaq shumë të dhënë sa nuk arrin të lexojë dot. Se ato duhen zbardhur. Pra ti mund përgjosh gjithë Shqipërinë, por problemi është kush do të zbardhë, se nuk mund të zbardhësh dot bisedat e 1 milion e gjysmë qytetarëve që mund të kesh përgjuar. Pra, ky është një hall dhe ky është një problematikë e madhe. Për shembull, çështja ku është jam marrë për Maltezit dhe zoti Berisha. Nga është ka më një laptop. Cili laptop? Një laptop që këta është gjetur në zyrën e një notere. Ai laptopi ka gjithë komunikimet e brendshme të kompanisë, të atij biznesmenit dhe paratë që kanë shkuar ose pagesat që ishin bërë për subjekte që janë në tim, aty thoshin për çështje patriotike, çu është shënuar. Se duhet shënuar një kod që të merret vesh punojësi. Pra, ai laptopi i dha argumentin dhe provë dhe i dha drejtimin, çfarë drejtimi duhet ndiqse po ta bëjmë të thjeshtë për publikun, se nuk më harrohet ajo kur më erdhën prokurorët pas sesionarit. Ajo video që nxorën unë. I dha orientimin që vrasit i ka bërë shteti. Deri aty thoshin i ka bërë xhaxhaje me çadër pistolet. Aty ndër po patjetër, pra, patjetër. Po, të bën pistolet. Të bën dhe prandaj. Të gjithë shikonin xhaxhaje. Po, prandaj prandaj është kaq problem sot për administratën, për politikanët, marrja e pajisjeve elektronike. Pra, po të marr rastin e fundit të kolegut Elton Qynë, i kanë marrë dhe celularin e çunit. Dvogël. Pse të çunit se kuptova? Po sepse ata mendojnë që mund të gjejë prova aty laptop, çai gjetën te zyrat e punës. Pra, kjo është, domethënë, spaku është i orientuar një nga gjërat kryesore. Çka është të kapi? Se sot nuk ka letra me, nuk shohim njëri me, yeah. me letër. Vite pjesa që te operacioni i madh që është bër. Atëherë, un kam këtu listën e se disa nga ata kanë patur dhe 2 dhe 3 aparate, s'ka patur vetëm një. Pra, vetëm 60 gjithse 60 aparate Sky kanë kryuar këtë panoramë që po zgjen vendi këtë ditë. Vetëm 60. Ta, vetëm 60 janë këto komunikime janë marrë dhe janë hapur dhe komunikime të njërit me tjetrin, no? Me njëri tjetrin, se kështu është zbuluar. Dhe ku çoi kjo? Kjo çoi në një, jo se si dinim, ne po ndërkohë këto u kapën, u zbardhën me njerëz dhe dolën edhe në media, në to gjithë. Shikoj çka ndodh. Se në mënyrë befasishme. Ne na i solli Europoli. Po. Eurojust. Oficerët. Sa kohë ka kjo histori? Kjo ka 2 vjet. Oficerët tan ulën dhe fillojnë të lexojnë. Po nuk i çkodonin dot. Kam pyetur persona që i kanë të ndaluar ose që i kanë bashkëpunëtor dhe ata i kanë dhënë indicie. Dhe i thonë që kodi me numër filan është i këtij. Është Jartani. Dhe ata shkojnë tek ky Jartani dhe gjejnë komunikimet. Ata e dinë paraqërsisht me kë komunikon. Jartani.
dhe ata të punë kanë bërë. Dhe mbasi i kanë siguruar këto të dhëna, i kanë parë dosjet e krimeve që kanë ndodhur në Shqipëri që janë të pasbardhur, dhe këto janë kryesisht krime të pasbardhur, prandaj krimi organizuar është pikërisht që bën vepra penale që nuk zbardhen, se ato që zbardhen, ai që vret vllajin, vret kushërin, ngjelet atë vend në ngjarje, s'ka ku shkon ai. Prandaj krim ordinar është. Pra, çka kanë bërë ta? I morën to mbasi i zbardhën dhe kanë identifikuar grupet. Dhe mbasi kanë identifikuar grupet, i kanë shkruar ato sepse nuk ka vlerë prove. I kanë shkruar autoritetet franceze, holandeze, belge dhe i thonë: "Çfarë të dhënash keni ju për kodin? Kod, po të them një kodun këtu, 4CSYQH. Ky është një kod." Çfarë tregon kodi? Ky është kodi që identifikon aparatin. Aparatin. Pra, çdo aparat ka pasur një kod dhe ka pasur një nickname. Edhe nickname. Nickname ishte ajo që ne njihnim njëri tjetrin. Aha, si. Por ti nuk mund të shkruaj në Sky kujdo, nëse ai s'jep të miratimin dhe nuk i di kodin. Pra prandaj ajo presupozon, shiko, Sky në Europë është problem se e kanë përdorur edhe familje mbretërore, e përdorur për dikant. Gjithë tendrat e vaksinave të Covidit janë bërë me Sky. Pra Sky sot në Europë është shumë problem për sekretet tregtare sesa për aktivitetet kriminale. Ka qenë një rrugë e sigurt komunikimi. Dhe ç'a ndodh? Mbasisht janë dërguar këto kode në Francë, në Hollandë, në Belgjikë, ata kanë hapur arkivën dhe kanë thënë për këtë kod ne kemi këto biseda. Dhe bisedat kanë ardhur në rrugë zyrtare. Prandaj ato kthehen në provë. Dhe mbasi ka marrë ato SPAKU, pastaj ka filluar të lidhin gjërat. Në rastin konkret, SPAKU ka marrë ato dhënat, ka marrë bisedat dhe i duhej ti formalizonte si hetime. Çka ka bër? I ka rezultuar që në datën 7 mars të vitit 2022 ka ndodhur një atentat në Lezh. Të nesme, në datë 8, njeriu që i shpëtoi atentatit, e kanë gjuajtur një 8 herë atë me prellë atje, ka pasur nxjerrur dhe videon atij personit, Alex Dede ka apo Lexi Druve, Novkën. I trembur ka vajtur ka dëshmuar në SPAK. Dhe ai ka dhënë fillesën e këtyre gjërave, sepse ai ka identifikuar armiqtë e vet. Pra ai ka folur për armiqtë e vet, po kjo i ka shërbyer SPAK-ut që këtë deklarim ta lidhi me këto elementet e tjerë. Sepse thash vetëm me bisedat e kriptuara ti nuk arrin të shpjegosh. Jo, ti mund të shpjegosh shumë gjëra, po nuk ato mund të shkojnë gjykatë europiane dhe të drejtë njeriu dhe çështja mund të rrëzohet. Në grushtet e shtetit Turqi, Erdogani arrestoi 16 njerëz, por gjykata europiane i tha nuk mund të përgjosh të gjithë dynjan. Përgjimi e licitacionit shqiptar, përgjimi bëhet. Unë di kodin e celularit të Rudinas dhe i them gjyqtarit do ta përgjoj këtë një muaj. Gjyqtari thotë jo, do ta përgjosh nga data 1 deri në datën 10 dhe do mësjellësh mua çfarë ke kapur deri tani, që të më bindesh të jap një afat tjetër, sepse kështu s'mund të përgjohet gjithkush. Ose kalojnë te tjera shkeli e privime liri të njerit. Dhe çka ka ndodhur këta? Ka mbledhur dhe çështet e tij, prandaj aty janë bashkuar disa procedime dhe kanë vendosur procedimin bazë që është ky që sapo thash, i Lezhës, sepse ka qenë një kohë që unë ndiqja shumë ngjarje në Lezhë, e ngrija zërin gjithandaj, po thoshë kjo është zona më problematike sepse të gjithë indikatorët më thoshin atë gjë. Plus, unë e kisha kufizuar si trakënd, se thoshe ky është trakënd i Bermudës. Durrës, Tiranë, Lezhë, ky ishte qarku. Ndalojmë disa emra të cilat, për shembull, Durim Bami, personazhi më i lakuar, gjithë duan ta vrasin. E para njëherë, biseda më e rëndësishme e këtyre njerëzve është si të vrasin njëri tjetrin. Tani ndonjë intelektual nuk ishin ata. Do flisim për libra, po gjithsesi ata përpiqen gjithkohës komunikimi është si të vrasësh ky të vrasi këtë, ky të vrasi atë. Në thelb të gjithave del Durim Bami. Kur del ky personazh për të parë në Shqipëri? Çfarë është Durimi? Ku është njerë? Në bisedën me e fundit që kemi pas me Saviano, nëse mba mën, debati imë se Saviano ishte. Saviano kishte një format të krimit organizuar, në Itali dhe në rang global, dhe për shtatër ati formati, e vendosë dhe Shqipërinë. Shpegon dhe Shqipërinë, po, si pas formatit të. Dhe këmgullja imë ishte që Shqipëria është krejt nga formati. Dhe këtu, kur vim të emrat konkret, ne dalim nga shabloni global. Saktë. Dhe prandaj jemi të veçantë. Jemi unik. Për prandaj sot, krimi organizuar shqiptar, që në gjithë botën, mediat, vetëm gazetarë të huaj, sa vinë, kërkojnë, kontaktojnë, bëjnë, e njofin si mafje shqiptare, ne nuk kemi kartel, nuk ka kartel shqiptar. Se këta janë bashkë? Sepse ne nuk bim dakord kush do të drejtojë. Normal, si në shqiptar. Kjo është e mirë që shqiptarët nuk arrin do të bëjnë kartel, se ta mund vini për para shtetin. Kartelet përballen me shtetin, se janë shtet paralel. Por kjo ka dhe të keqen tjetër, se ti nuk mund t'i asgjësosh dot kur. Sepse shqiptarë, grupet shqiptare janë si kërpullat.
Në qofë se ti godet sot një grup në Rom, që merë me trafiku në kokainës, nga Shkodra, Masimoj ka ardhë një grup nga Fieri, ka zënë vendin e tyre, se ne s'kemi kokë. Pra, të gjithë studiusit sot, do i filloj që nga analisët e FBI-t, edhe deri nazi, që studiojnë kriminalitetin shqiptar, e kanë evidentuar qartë i gjë. Ne e thoshim tu, se ishim një orit nga terreni. Pra, krimi shqiptar nuk është sistem piramidal. Ne nuk kemi kokë. Ne kemi sistem horizontal. Dhe kjo gjë nga bënë, nuk të jepë mundësinë që të rritemi, të kryojmë struktura si ndragjeta, si mafia tradicionale që njëmë bota, por nga nga tjetën e bënd të vështirë për të nëzjesuar, sepse thash jemi ameba, ti e pret këtu a i del atje, ti e pret atje të del një fije tjetër, dhe ne jemi, plus që kemi dhe i imigracion të madhë, dhe imigracion i madhë u ka dhe mundësinë këtyre elementëve të që vinë nga bota e krimit, se ta janë nuhatin, ata kanë nuhatje, të jashtë zakonshme, të shkryen brenda komuniteteve dhe të shfrytëzojnë këto në favor të tyre. Dhe prandaj ne sot, kur kalojmë të emrat, dhe vite emri që përmendet ti. Pra, Durim Bami është ekspozuar, që unë kam parë për shkak të punës, kam qenë kurioz dhe kam hy në arshivën e shtetit për parë të dhënat të gjandëmarisë dhe të policisë kone e zogë. Pa qatë dhëna ka pas në atë kohë, ku kanë qenë zonat kriminalit Shqipërije, nga vinin vrasis, në atë kohë ka pas vrasje. Dhe rezulton që zona Fushkruj, Kruj, Mat. Edhe Mat. Edhe në atë ko, ka pas numri më të madh të këtyre vrasve, dhe kanë qenë më të lirët në qarkullim. Pra, si them, është një lloj tradite, vjen keq që ja them këtë gjë, po për fat keq, edhe në kohën e komunizmit, se kam parë prap. Zona problematike. To kanë qenë zona që kanë një lloj tradite të tillë, kanë traditë pushkën. A, po varet, këtë drejton pushkën. Kanë traditë pushkën. Dhe kjo gjë i ka bërë këto zona që të jenë të rritën në këtë habitat. Aty Mati, Fushkruja, Fushkruja, Kruja, zona Mamurra, si pasaj mrapa, sepse u krijua Laçi, që është një heterogen, gjithë qytetet heterogene të Shqipërisë, të gjitha këto qytetet industriale, se janë qytetet industriale, kanë artificialisht, kanë konglomerat dhe janë, po të shikosh, kanë problematikat të veçanta nga qytetet homogene. Atere, të rritën në këtë ambjent, e ma më në koni që punonin të koha jonë. Atentati math që ndodhi të stadiumi ditë në finales botërorit në thetetës Francë-Brazil, kush ishte Rem Haka. Një njarje jazda konshme. Nga ishte Rem Haka, ja? Nga një klavinjo. Pra, kjo ishte zona. Por në atë kohë nuk ishte në këtë nivel. A i për kohën, ishte shumë i avancuar për kohën e vetë. Por, pra, kjo është habitati ku atë arritëm. Dhe asë shteti, asë shëqëria s'ka mundu t'i qaj ata, t'a shpartaloj, t'a bëjt të habitat t'a ndryshoj. Pra, që njëri në një adoleshent, në Nikën, në Fushkruj, në Kruj, apo në Matë, nuk duhet këtë model ta që i vinë me makina në 100.000, 200.000 euro, dhe që kanë vajzën më të bukur që aje e ka patur në klasë, në gjimnasë e ka ndërruar dhe fapja kanë marë ta, dhe që të shkon punoj dhe duhet punoj të lokali apo të biznesi atyre, dhe që i duhet të kërkoj një gjë ta zgjidhi dhe shiko që a janë në ta. Vetëm për grupin e Lezhës janë tre drejtorët i nukut. Njëri ishtë drejtorë i nukut, Shkodrës, njëri i nukut, dhe policia ndërtimore pëse, se ka para atje. Pra na e të shkojnë atje. Dhe që ndo, Durim Bami është njëri që është rritur aty, pra në këtë habitat. Ashtë zonës, i kësaj zonë. Këtë habitat. Pra aty janë hakët, e sa për përmënda, aty janë me komëshimet e janë rahjet, aty janë, këto janë fiset e mëvajet. U bëj i publik, i mediatizua, që më sumë shumë ko gjatë në rastin e konfliktit me ta doshi i Mark Froku. Pra ishte një riu që ne pam me kamër, pati një jetim, është hera e parë që gjithë drejtuesit e shtetit shqiptar shkuën në prokurim për krimet e rënda, po shkuën për qokë aty se... Të manë për qokë. Se ja ku jam, të shkuën tani, pa ty shkuën për qokë, po ishte hera e parë. Dhe ma i mandat prokurorin që i pristit e Dera, Berishën, Meton, Rama, i pristit gjitha i për cokë. Dhe gjithë zhvillimi që ndodhin mbrapa, po na rezultojnë që pas ka pasu drejt. Në atë kohë që ta rikëthejmë, Tom Doshi akuzoi Metën? Atere, Tom Doshi akuzoi Metën, se kishtë futur, kishtë paguar njërës, mes tyre Durim Bami, për ta eliminuar. Këtë gjë ja kishtë e thënë Mark Froku, dhe aje kishtë e gjetur Durim Bamin, e kishtë e registruar, e e vojnë dispozicion në shtetit. Kjo histori pasajnë mbyllë, gjithë e dim si mbyllë kjo histori, dhe aty u ekspozu për e të parë Durim Bami.
Dhe që nga kohë kërë ideja që... A ma të mesh për shta mendoshë, dhëmën, të thuat që një burë shteti do të më vrasë, dhe pas e kjo të mbyllet, është e pa besushme. Ne prandaj nuk arim akoma ta besojmë që spaku do bëjnë një gjë, që këta njërës dove në burg, që a ideali që ndronë vajzën e bukur që e ka marri forti fshatit, do vazhdoj të ndroj dhe të punoj për shtorç në fshatit. Simbioza e politikës dhe krimi në këto 30 vjetë, për fatë keqë kjo ka qenë. Ka qenë e lidhur me këta. Pra, janë e lidhur. Se këta të gjithë i përkasin politikës. Dhe janë fortësisht të lidhur, parat e tyreve në zgjedhje. Nuk njofë deri tani asnjë strukturë kriminale të nivelit që ka bërë histori, nivelit lartë, që të ketë patur sukses dhe të ketë mbjetuar pa lidhje politike. Nuk mbjeton dot. Nuk mund të kontrollosh territorin nëse ti nuk ke lidhje të forta politike. Lidhjet politike të japin lidhje me agjencitë e zbatimit të ligjit, lidhjet me agjencitë me policinë, prokurorinë, me shikun, të japin ty paprekshmëri. Po. Ëh? Dhe këto ndodhin. Tani, fakti që aty është vend në epiqendër Durim Bami, në vitin e pyetjes për çfarë është vend Durim Bami? Për vrasjen e Aleksander Ndokut që ka ndodhur në janar 2017. Po çfarë problemi ka ky Aleksandër Ndoka? Aleksandër Ndoka është njëri me shumë reputacion në Lezhë, përfaqëson te familje të mëdha. Socialiste apo edhe socialiste? Jo, nga e djatha kanë qenë. Po, jo, nga e djatha. Kanë qenë nga e djatha. Vllai i tij Arben Ndoka kishte qenë në gard, nga garda ka punuar në Inuk. Në kohën e PD-s. Kuptoj. Shërbimin kombëtar të Inukut, ka qenë drejtues i njësie. Në momentin që Lulzim Basha fiton bashkinë Tiranë, ai vjen te Inuku i bashkisë. Ka qenë bashki të Ka qenë Inuku. Bashës, po. Në 2011 në Lulzim Basha. Në 2013. Këta e nuhatën që ka ndryshime. Ndryshim, ka rrogat. Ka kaloi te PS-ja. Do bë deputet. Te PS-ja. Dhe duke shkuar njëri se ta shkon gjithë familjarë. Por gjatë asaj fushate elektorale e kanë të gjithë raportet të OSBE-s, të ODIR-it, të Departamentit të Shtetit. Qarku që pati probleme më dha në zgjedhje, deri dhe incidente me armë dhe dhunë dhe të vrarë, është qarku i Lezhës. Prej këtyre. Dhe fillojnë prej 2013. Vritet në 2017. Vllai. Vllai, se po vinin ishin para zgjedhjeve të tjera, dhe nga aty... E vrasin para zgjedhjeve, praktikisht. Apo e vranë... është vrarë para zgjedhjeve, po ka lidhje me historinë e kaluar. Historinë e zgjedhjeve të kaluar. Mblidhin Ndokën, ndërko, Ben Ndoka kishte dërzu mandatin deputetin 2015, dhe edhe i dorheqje atëra, sepse e kapi dekriminalizimi, a i kështë qeni dënuar në Italië, dhe i thushë më sa mbarë më mëndë, që kam qeni vogël, që i dhe qeni dënuar me, më zgaboj me 7.6 vitë burë, pra 7 vjetë e 6 muaj, dhe mblidhe në ta dhe thonë, qëko, kush në e vërë vlajë? A i gjithë u i vrarë të dera shpis, ma di më të këndejur, edhe 2-3 orë, se i vrarë diku në rreth mesnatës, edhe familjarët nuk kanë ditë gjë që është vrarë të dera shpis, Aleksandër Ndoka. Në kohë që a i vrarë ishte direktori i Nukut për veriu. I shërbimit kombëtar i Nukut për veriu. Dhe ndërkohë ishte antari i këshillit të bashkisë Lezhës. Pra, këta janë dhe autoritete lokale, janë dhe të zgjedhur lokal. Pra, fuqia tyre nuk është thjesht fuqi pistolete, është fuqi reale, potenciale. Dhe nga llogaritë që bëjnë ata, u del që ne probleme filanin s'kemi, atëre këtë puna e kanë bërë këta të Niklës. Dhe pse mendojnë që e kanë bërë ata të Niklës? Sepse ata të Niklës kanë dalë të përfshirë në një ngjarje tjetër me prapaskem politike. Pra vrasja e Aleksandër Ndokës, Ndokët mendonin që ka prapavi politike. Por ata nuk janë marrë me, ata e dinë se kush është, si mbas atyre gjithmonë, ëh, kush është ai që e ka porositur këtë gjë. Po ata janë marrë me ata që ka tërhequr gishtin. Po si ka mundësi atëre që u morën me ata që tërhoqën gishtin? Sa dhe kjo tregon një lloj pafuqie. Kjo është se ti e din, nëse të ka vrarë ky, atëre tregoje fuqinë që të ka vrarë. Atëre ata kanë menduar edhe gjën tjetër sepse gjatë bisedave aty ata flasin që duan të marrin peng vllajën e Durim Bamit dhe ta shtëngojnë atë që do të çojë për të çuar te vendi. Çoj më lart. Pra, se këto janë gjëra thash, i kam thënë vit nuk po i them sot, po para 6 vitesh, 7 vitesh, 8 vitesh. Pra, për sa kohë ata flisnin për këtë gjë dhe ka dalë gjitha biseda, që si të gjendet të vrasë vllajë. Nukut. Në tentativë për të vrarë. Në fillim i kam vajtë së shgodit dhe Mariglen Haka aty. Pra, ata e din që u vjen rreziku nga Nikla. Nikla e ka marrë porosin nga dikush tjetër, sa ata e din që s'kan një konflikt direkt me grupet e Niklës. Pa. Se kanë me familjet e Niklës, se kanë direkt. Pra, është dikush tjetër. Dhe ata që bëjnë, për të marrë hak, dhe këtu hynë të
pse dallojmë shqiptarët nga tjerat, ne fusim, e miksojmë hakmarrjen, luftën për territor, trafiqet, gjithë prapë. Prandaj jemi çik të vështirë për të kuptuar dhe s'na kuptojnë akoma analistët nga më profesionistë që ka bota, nuk e kuptojnë dot të mënyrë. Kjo është bisedë reale dhe jo për tu. Se kuptojnë dot të gjë. Se si dhe aty çfarë del? Aty del që nokët kanë vajt dhe janë të interesuar të bindë Marie Glenn Hakës, në fillim. Goditit i vritet nëna, më falë, hala, Marie Glenn Hakës, Marie Glenn i Plagosit e Dera Shpis. Dhe merë vlaj i Durim Bami dhe ka se të spital, është më pami, është e filmuar. Dhe aty, për të godit të ishë interesuar edhe Ervis Martine. Tani, ndërko, delë që Marie Glenn Haka komunikon me Emiliano Shullazin dhe jep informacion për Bamën. Po ndërkohë Marie Glenn nuk e di që Emiliano Shullazi po e merr informacionin për t'ia dhënë Ervis Martinaj dhe Arben Nokës. Sepse ky po ta dinte që po i shkon Arben Nokës nuk do ta jepte, se është kundërshtar, ne po them që janë është një puzzle aty. Tani edhe vet ata të gjithë janë duke lexuar tani. Besoj për herë të parë dhe ata po marrin vesh gjithë bisedat e aty me këtë aty me këtë. Kush ka ngel gjallë? Jo, ata e kanë një ide. Por kjo gjë ka përforcuar, për shembull, thash kur është Plagosi Marie Glenn, ose unë kur kam shkuar në Nikër dhe i kam takuar, i kam gjetur bashkë. Bashkë? Po, ka qenë bashkë, bashkë i kam takuar. Dhe sot ata janë një situatë të tjilë, që duhet bëjnë një analizë mirë, dhe ata do mblidhen dhe thonë, së pari, të më heqim halin që kemi me shtetin, dhe me këtë do e nisim luftës. Por nëse shteti i do t'i kishte hetuar të ngjarje, që në kohë, kur ato kanë ndodhur, ne do ta kishim, nuk do kishim të zinxhir. Ça tregojnë të gjitha ato krime? Se ka pas të ndërmend ta hetoj, kjo është e qartë. Ktu janë 18, vetëm 18 episode. Vetëm 18 episode. Vetëm 60 pajisje Sky. Kaq është gjithë kjo gurgule e madhe, vetëm kaq është, domthon, po ta mbledhësh, ta shtrydhësh, pra nga këtu nis gjithë kjo gjë. Po ç'a shohim ne aty? Shohim grupet më të mëdha, ë, më agresive dhe to janë krime vetëm në Shqipëri, jo, jo është territori. Se smeren, ata thonë që për shembull është një rast kanë humbur gjysmë tonë. Dhe thotë, ama se s'është një dëm i madh. Po pse? Sepse kemi humbur thotë vetëm lekët e mallit që e kanë bler. Po dhe blerën e Ekuador bëre edhe 1000 dollar kile. Po po të shiten në Europë, ai gjysmë toni që shkonte kilogrami në atë kohë 30.000 euro për kilogram, imagjino sa miliona euro janë aty. Po ata thonë s'ka gjë, këtë kemi humbur. Tjetër, kërkojnë informacion si Elvis kokainën në grupi kundërshtar, se duan t'ja rrëmbejnë, t'a dëmtojnë ekonomikisht. Duket sikur atë që ne kemi mësuar për strategjitë pranorive e shteteve që dëmtojnë njëri tjetrin, këtë gjë bëjnë dhe ata. Po janë për masa më të vogla. Dhe vim te pjesa tjetër. Ç'a ndodh në gjithë këtë gurgule? Aty tregohet se këta kanë shumë para në përduar, kanë shumë pushtet, kanë shumë lidhje. Diku e kanë frikë shtetin, se thonë nëse ti shef një makinë policie, mos reago. Ëh? Kujdesen. Nëse në një ngjarje ka ngel celulari, thot si ta gjejmë që t'ia heqim nga provat, si t'ia rrëmbejmë policisë celularin. Mundohen ta korruptojnë policinë, prokurorin, gjykatën. Mundohen të përfshihen, të marrin vesh kush do të fitojë zgjedhjet që të mbështesin partinë e duhur. Ato që do fitojë, domethënë, ata janë me fitusin. Ata mundohen të jenë me fitusin. Dhe të gjithë ata që janë këtu janë përfshirë në fushatën elektorale, nuk kanë nga e mbajnë, se është pjesë e punës tyre. Ndryshe, ata nuk do të mbanin dot në kontroll territorit. Pra, po të shikosh, ti marrësh. Deri tani kanë dalë lidhje me politikanët, lidhje me. Po patjetër, patjetër. Shiko, thash, nuk bash dot i rëndësishëm territor pa lidhje politike. Por s'ka, shiko, SPAK-u është kujdesur që këtu të nxjerrë vetëm të dhënat, pra ne dim vetëm masën të dhënat që janë për masën e sigurisë, që është maksimumi është 5% e dosis. Ne nuk e dim pjesën tjetër. Ka të tjera. Dhe SPAK-u pjesën tjetër e ka evidentuar, e ka hequr dhe duhet i verifikoj se s'mund të aty ka biseda ata për të dhënë rëndësi vetes, ai thotë unë kam dhënë çukur ministrit kaq milion euro. Po ti nëse e nxjerr këtë gjë, pa e provuar, atëherë bën të njëjtën gjë që kanë bërë ata. Kështu që sot nuk u vendi doja më mendje, po thotë të gjithë deputetët, të gjithë forcat politike ishin të interesuar si dalin të dhënat në SPAK-u. Dhe dumanin përgjigj se më bërë edhe ti pyetje dhe tha, deri momentin që ne kemi shkuar në gjykat, nuk ka rrjedhje. Në momentin që ne merret vendimi i gjykatës, sepse vendimi i gjykatës do i komunikohet të pandehurve, pra këtyre, edhe kur si kapen, do të çosh vendimin te Dera Shtëpis, avokatëve të tyre, kalojnë te sekretarët, pra janë shumë duar. Që do të marrin për duar. Dhe ata, për shembull, një person që ka qenë akuzuar deri tani për një vrasje, aty gjen provat se ka bërë ky, e ka bërë tjetri dhe ai është interesuar që t'i arrjedhë medias të gjë për t'i treguar dhe komunitetit atje që këtë se ka bërë më vaja, pas ka bërë ky tjetri.
Dhe prandaj këto rrjedhin. Në fakt, unë kam parë çështjen e Greqisë si i kam mbajtur gjykatat greke dhe duke është, ende edhe sot Dumani, domethënë e tha që po mundohemi të gjejmë zgjidhje që e kemi përmirësuar thë, por që të mos rrjedhë. Po, ato do vazhdon, pse kush është problemi te rrjedhja? Ata nxorën dhe njoftim brapa që ja kërkoa mediave, po ti e di që mediat tona sa etike janë, që të mos publikojnë se kanë probleme, se çfarë ndodh? Fusin asmëria të reja ato. Dhe ndërkohë ne nuk këto nuk janë vendime, nuk janë prova, nuk kemi vendime gjykate, nuk është e provuar që ka bërë filani apo filani vrasin. Ka dhëna, ja. Ndërkohë me këto të dhëna që dalin aty, ti ke bërë intrigës i ke futur një pigment tjetër dhe i ke dhënë një fuqi më të madhe. Prandaj kjo është një hall tjetër që duhet të shohë aty. Është gjerësia e krimeve në të cilën ata janë përfshirë. Kuda? Po, ata janë përfshirë në çka ka kodi penal, vepra penale janë përfshirë. Tjetër, ata mundohen ta thyjnë sistemin. Pra, kanë futur celular brenda në burg, procesin vrasin nga burgu, komandojnë nga burgu, nga jashtë shtetit, duket sikur si, diku ata bëjnë presion, pra që ti trëmbin policët, prokurorët, gjyqtarët, diku i shkojnë i blejnë. Të njëjtin që mundohen ta bëjnë me politikën. Pastaj ne shohim aleanca se si ata janë fluid. Pra, ata nuk janë kaq si themon, kaq të devotshëm dhe besnik në lidhjet e tyre. Ata janë shumë fluid. Në bazë interesave të momentit, ne shohim aty 4-5 grupe nga Vlora në Shkodër, që kryon një aleancë, do të vrasin deri në Bamin. Po pastaj shikojmë grupet e fushkruajës në Niklës, që kryon një aleancë tjetër nga Shkodra deri në Saran për të riorganizuar. Dhe njëkohësisht duke përdorur dhe burimet që kanë në shtet. Dyja palët funizojnë policinë me informacion. Shiko, një pyetje para se vetë dhe Vis Martinaj, që është personazhi më i larkuar për shkak të mos ekzistencës ti. Okej, e bëjnë gjithë, janë bashkë me njëri tjetrin, janë duke komunikuar, do vrasin, do bëjnë para. Për çfarë? Çfarë? Ku është gjëja që prodhuan këta njerëz? Shiko, ata kanë prodhuar pikërisht të që ne diskutojmë sot. Muhabet, muhabet tavoline. Jo, janë gjitha. Them, ata kanë prodhuar këtë situatë që kemi ne sot. Thash, këtu jemi ende në kushtet e përgatitjes së vrasjeve. Nuk jemi të vrasjeve. Pra, ata kanë prodhuar kufoma që ne kemi sot në Varreza, ose kufoma që s'po i gjejmë dot fare. Njëri nga bosë më të mëdhenj, flet nga burgu, me të tjetër një jashtë dhe i thot, po u vra Durim Bami, do bëj fest policia. Pra, do bëj fest edhe policia. Ndërkohë në rastin tjetër thot, po u vra Vis Martinaj, do bëj fest shteti. Shteti. Se ishte këtu në armik publike. Po pra, Vis Martinaj është çështja. Ja, del diçka e re? Edhe një fjali që të shkojmë tek Vis Martinaj. Pra, po të shikosh, ata janë kaq interesat të tyre, janë kaq të miksuara, kaq kombinimet e tyre janë kaq të shpejtë, janë edhe shumë të shpejta. Dhe ata sot edhe vet kur i kanë shohin ca kombinime të çuditshme. Për shembull, kërkohet një grup vrasës, është marrë një grup vrasësh për të vrarë Durim Bamin. Nga Durrësi. Ndërkohë, këta e ka marrë Nok. Ndërkohë Vis Martinaj ka marrë një grup tjetër nga Mati për të vrarë atë. Dhe kur i bëhet Durimi atentati, këta këtej ta Durrësi se ishte premtu Kaçmira për ta vrarë. Ta thonë ora kush i ra, se din. Se donin lekë ata. Vet Durimi nuk e di se kush i ka rënë dhe fillon edhe del do të marrë vesh se kush i ra. Ndërkohë grupi që i ra hap fjalë që i ra grupi tjetër. Pra dhe ata i ra grupi tjetër. Ndërkohë bosët janë në aleancë, ushtarët nuk e din kush do vrasë. Dhe në biseda që pasaj që bëjnë bosët me bosët, edhe me bosët rival, Vis Martinaj me Dukut, tregohet se si ata çfarë vlerësimi kanë ata për ushtarët e tyre, edhe pse biseda aty është hequr nga konteksti, ëh, se ai po flet me kundërshtarin kryesor dhe biseda shkon do bëjmë luftë apo do bëjmë paqe. Dhe në botën e krimit batuta është paqja kushton më lirë se lufta. Paqja kushton më lirë se lufta. Domthon, ata më të zgjuarit që kanë mbijetuar më shumë, janë pikërisht këta që andojnë nga paqja. Këta që andojnë nga lufta dhe nga vrasjet. Këta janë të ekspozuar, do t'i sulmoj media, do t'i sulmoj shteti, do t'i sulmoj politika, sa më shumë godet dhe ekspozo media. Qoftë edhe me gjysma, prapë është problem për ta. Deri në vitin 2010, këta drejtuesit e grupeve në Shqipëri, grupeve kriminale, e këshin qeft të dilin media, që në reklam. Ishte reputacion. Nga aty e mrapa është problem. Dhe ata nuk duan. Do më thënë, ata e dinë që fuqia atyre është fiksa jo që thotë Ernesto Hemingway. Do më thënë, fuqia e... Dukshme. E
shkruat që përplas, se s'po më vjen fjalë tani përplas Titaniku, icebergut. Mm. Fuqia e icebergut thot, qëndron te 7-8-at që nuk duket, jo te 1-8-a që duket. Pra fuqia sot e bosëve të krimit është e pjesa që ne nuk e shohim, që ne nuk e flasim. Pra, ata i mbron një aureol. Dhe aureola aty është pikrisht kjo, është misteri, është enigma, është konspiracioni. Pra që ata kanë fuqi të jashtëzakonshme. Në fakt, ata, në vetvete, nuk janë të jashtëzakonshëm, janë të zakonshëm. Por rrethana, situata, këto kombinimet politike, këto, gjitha këto, i bën ata që të janë të fuqizohen kaq shumë. Dhe sot problemi është që ne përpiqemi të luftojmë me këta që ta kanë ikur, smerën me Shqipëria është vend origjine. Ta kanë ikur. Pra, ti e thjesht vend origjines, ata janë... Ai 1 milion euro nuk fitohet në Shqipëri me gurore. As me furra buke, thash, është atje në Ekuador, pa na i vritën atje ata. Sot ata kanë lidhje me organizatë më mbaja trafik të... Me Shqipërinë, çfarë lidhje shmajnë ata tani? Shiko, Shqipëria së pari është vendi i origjinës së tyre. Po kaq. Duke qenë vendi i origjinës, ata rekrutojnë ushtarët, sepse ti do të kesh që të kesh dhe besnik ushtarët, do të kesh dhe lidhje të shoqërore se lidhje gjaku, është shumë e rëndësishme. E kjo është e rëndësishme, dhe mafia shqiptare sipas Tarianos që atëherë ka lidhje fisnore. Dhe së dyti duhet të kesh këto njoje sepse nëse të trathon ti ke ku i bën presion, do t'i shkosh te familja ti, dhe ne jemi vend i vogël dhe të japim këtë mundësi. Së dyti, mënyra jo, kjo lloj mënyre organizimi nuk na lë që ata të krijojnë tash të krijojnë një kartel të madh, sepse ne nuk kemi shtab. Nuk bim dakord. Kush do të jetë në krye? Në vetvete. Po ti shikosh. Domethënë autobusi Kuçit edhe mafia shqiptare. Po ti shikosh intrigat politike në vend janë shumë të ngjashme me intrigat e këtyre. Ne kemi parë kombinime më çu. Janë identike, më vetëm thjesht apo operojnë te kjo fush, ta operojnë te fusha tjetër. Pra, këta të vrasin me kobura, ata të vrasin me efekt vonuar, sepse ai merr një vendim që ti o të shkosh vras veten, o të marrësh armën, o të vrasësh kundërshtarin dhe ke marr fund. Pra, në vetvete, kjo është si them unë, strumbullari se si këta funksionojnë. Pa fuqish, të fuqinë e tyre dhe familjet e tyre, thashë, kanë, ose kjo që çaj lidh me Shqipërinë. Tjetër, ata këtu kanë të afërmit, kanë familjarët. Nuk ka një bos të suksesshëm krimi nëse nuk kujdeset për familjen e vet. Ata janë shumë të lidhur me familjet. Në? Kujdesen shumë, dëgjojnë shumë nënat, motrat. Zakonisht deri tani kanë vërejtur që ndikuesi më të madh mi bosit e krimit shqiptar janë femrat. Është o nëna, o groja, o motra, o e dashur. Po çaj thon këto nënat edhe gratë, vazhdo vit, vrit shpirt. Ato janë njerëzit, ato janë njerëzit, vrit. Shiko, ato janë njerëzit më me ndikim. Pra, ne kemi edhe problemin shoqëror, do të kemi një tjetër mentalitet. Pra, unë po them nuk kam parë asnjë rast. Ku del në mesazhe komunikime që ata kanë? Asnjë rast jo i kam parë në mënyra të tjera. Nga të dhëna që kam marrë nga raste të tjera sepse këtu nuk i kanë se s'mund të nxjerrin biseda familjare se ka fol. Po ne po themun që s'ka një vetë. Ata nxjerrin çfarë duan. S'ka një ka pas motra ose dashura, motra ose nëna. Nëna po çaj duhet s'ka do lëvizi kokainën, po jo motra flas me djalin. Se s'le do të me tjetër se ja kapën. Prandaj ka edhe tani do kapësh celularin e plakës X-it apo Y-it. E kuptoj. Dhe të vidhë diçka tjetër, çaj lidh me Shqipërinë. Ata kanë njerëz këtu. Në raste kur kanë kontakte të mira dhe lidhje të forta politike, ata futen dhe investojnë. Kote fundit, ata e kanë parë që investimi në Shqipëri është çik problematik. Pse? Se të vjen pa të dhënë. Se ta marrin, ta konfiskojnë. Ta marrin. Atëherë ata çfarë bëjnë? Mundohet që mos i lëmë e quajnë punë. Pra, njerëz familjarët e vet, hapa një punë për kushërinë, për vllajin, për. Pra, edhe pse janë paratë këtyre, pra ai mundohet që ta njerëz mos jenë në rrugë, mos jenë të cënushën. Pra, ata të jenë dikushin në shoqëri, të edhe ata të vazhdojnë jetën normalisht që buron nga të ardhurat e tyre. Kjo është gjëja që ata sot i lidh me Shqipërinë. Ndërkohë, paranë e madhe, ata... Nuk e kanë këtu, s'ka lidhje. Kush ka lidhje të forta e ka këtu? Çiko, sot e përmendi dhe shefi i SPAK-ut sot, pra Dumani, ata kanë investuar dhe ky është problem shumë i madh në kompani të ligjshme biznesi, të cilat kanë probleme sepse biznesi në Shqipëri ne e dimë ka problematikat e veta. Kur një kompani e ligjshme nuk merr dot një kredi në bankë, ku do vera? Te këta, dhe këta nuk ta japin me, këta duan ta fusin paranë aty, sepse këta duan ta legalizojnë. Dhe ta janë të gatshëm që çdo kompanie të ligjshme që kërkon të hyjë në bashkëpunim me ta, ta ja japin paratë. Dhe me këta ti s'ke nevojë specosh letra. Por ai që ka biznesin kërkon
para ushqim që të mbaj biznesin, që të përballoj konkurrencën. Ndërkohë, bosët e krimit, pse çojnë paran atje? Se në idenë e tyre do t'ja marrin nesër kompaninë atje. Normal. Dhe ata po futen aty dhe po injektojnë para me idenë që nesër do kenë një kompani të ligjshme. Dhe shiko tani që të përballesh këtu, ne duhet kemi një strukturë të tërë që merret me krimin ekonomik, që është sektori më i dobët që kanë agjencitë tona, madje dhe këto 60 oficerët e BKH-s, unë i kam parë normat e testimit të tyre, më tepër kujdeseshin sa e bëjnë 3000 metrashin. Në vend që të merrnin, të shkonin tek fakulteti ekonomik dhe të merrnin merrnin ekonomist. Pra merreshin sa e ka, sa e bën sprintin, sa e bën 100-in, sa e bën 3000 metrashin. Ti bëj 100-in sa duash. Ty, domethënë sot krimi, mos krimi organizuar, nuk luftohet më me strategjit, me taktikat që kemi ne. Sot luftohet me ide. Ti duhet të ishë për parë, duhet të thash grupet e reja. Shiko, detyra që edhe misioni që kam marrë për si për Altin Dumani është që brenda 2 vitesh të godasi të gjithë grupet e vjetra në Shqipëri. Dumani, nuk të është, si tha sot, tha, nuk ka problem, tha, nuk jam pengje asgjë. Bëri përshtypje në fakt sot në mënyrë asë si fole. Kishte një lloj se kemi parte ndo një tjetër, kjo që ndofë të Dumani. Nuk e ditë si karakter, si njëri, apo dhe për mbrojtjen që ka. Kjo është më rëndësishme, mbrojtja që ka. Po vërtet, këtë njëri nuk është i... nuk është i friksuar. Nuk është i friksuar, se ne po flasim këtu për njerëz të cilët vinë të injektojnë para, pak gjak, dhe në fund marrin biznesin, marrin dhe jetën, mbaron, hiketi. Po ati? Për fat mirë, Dumanin, Altin Dumanin dhe disa prokurorë tjerë që janë atje, unë i kam njohur herë, përshka edhe të jetë gjatësisë, do më që kam pamë në profesion, dhe i kam njohur në situata të vështira. Pa i kam njohur në Tropoj. Domani ka nisur nga... Nga Tropoja? Ato ngjarjet e Tropojës, ajo vrasjet e famshme, lufta atje, dhe ajo ishte luftë politike në vetvete, politika nxiti. Pra, Tropoja ishte politikë. Unë Domanin e kam parë te Kulla Haklajeve, kur janë bërë atentatet me snajper, ka ardhur aty dhe ka fiksuar provat. Pra, ai është kalitur për të bërë kjo që është sot, duke kaluar në këto nivele. Infrastruktura ligjore, dhe burimet financiare dhe njërzore që kanë nësot prokurorët e spaku të gjithë mund të bëjnë atë që bënë Dumani nga ta. Të gjithë, një lojsh, zdo prokurorë atje, Dumani thjesht është njëri që i përfaqëson, e tha dhe sotaj, unë jam një si gjithë tjerë. Po, nësës jam është tjetër. Po, 3 vjetë ka Dumani, ma dje njëzi po numërojnë ditë të thonë kur të t'imbaroj këti, se mendojnë që kjo e në ziti e kryoj këtë gjithë. Në fakt, ligji i ka një lojsh, zdo prokurorë i spaku mund të marri, për të them, mund të marri erëzi nga kryeministri deri tek i fundit. Sepse kjo është korraca ligjore që u është dhënë atyre. Unë mendoj vetë që ky reformimi i institucioneve tona të drejtësisë duhet të ishte një model tjetër, duhet të ishte mbazë gjerë. Do të ishte tek ajo që tham në fillim kur nisëm, do të ishte duhet të interesonte, do të ishte më afër qytetarit. Ne sot kemi vetëm një falang, që kemi pajisur mirë, kemi armatosur, që quhet SPAK. Pa i fshatarin për met, a i fshatarin has. I kam vjetë dele. Pra, ne i kemi heqë prokurorët nga teritori. Po kjo është, duhet një herë tjetër të diskutojmë gjatë. Shiko, ne bëmë atë që duhet bërë në fakte. Shkrimi ishte gjithë shka, ishte dëmtuar, në bazë, në qelizë. Spaku, spaku në fakt, thash është vetëm për këtë gjë. Ndërim i elitës politike, ndërim i elitës botës krimit. Dhe ndërkohë gjatë se kohë që spaku po harxhon energji, konsumi maf dhe po bën betej me krimin organizuar, pra me këto grupet që thashëm tradicionale, që kanë këtë fuqi, kanë këtë imazh. Agjencitë tona, shteti jonë, duhet të filloj me urgjencë, më dhe shumë vonë, të bëj gati strategjitë e reja, strukturat e reja, që të përbalë për generatën e reja që po delë, generatën e reja, e hajteku. Pra, do përbalësh me këta, si do përbalësh me këta? Më osme i ka gjenerata e vjetën një moment. Vis Martina ishte personajë më i lakuar gjithë të ko, a i ka qënë njëri ju i cili një loj liderin e hije, dhe me thona, po... Vis Martina u bë pra një personajë ka shumë i rëndësishëm, në fakt,
ka qenë i rëndësishëm. Gjurma, unë nuk e di studiosi që do vi më mbrapa, unë jam munduar me atë timen sa mundësi kam, po kipërsisht ne, për fatë keqë dhe në media, burimit financiare nuk shkojnë të ne kemi në rrugë. Normal. E shef, në më hëndë. Unë po t'ishe shumë do t'vija me kostum kashmiri, unë jam me trikoleshi. Shikoni që kostume, ta keni qartë, ku i qonë dhe parat, visi edhe duka. Besoj, shikusit e kam parasysh, unë kam 4 gjaketa, 5 shkoj diku, ka që jam dhe i shikon kë kam përbal. Pra gjithë kjo pjesa, ku shë shikon rruptori, e kam të qartë, shojnë makina tona. Në që ose ti... E ka thënë Indro Montanelli atëherë, po në qoftë se ti shef një gazetar të pasur mos e zërbes, sepse është kish lloj profesioni ti. Megjithatë, Elvis Martinez do të ngelet një dhe do të studiohet dhe do të jetë në akademitë e policisë, në akademinë e në fakultetin juridik, edhe si një lloj si them, një lloj fenomeni. Elvis Martinez nuk është gangster. Pra është atipik. Nuk është diktat tjerë. Elvis Martina ishte biznesmen. I rritur në një familje intelektuale. Babaj, nëna. Babaj është me origjinë nga Martina i Gucis. Është një fshat. A ishte familjar vërtet i zonjës Berisha? Nuk e di më. Është janë të afër, do vënë të afër. Janë familjar. Fshati i babaj të zonjës Berisha. Gazona, gazona. Është Vuthaj. Aty si që janë një pedaj, thonë të në veri, po nuk është ka që afer sa e bëjë. Nuk është ka që afer. Sigurisht që mes dy familjeve kanë një përshkak edhe të asaj traditës, babaj, mos gaboj Ilir Berishës, ka pas njohje me familje në këtyre, pra është nejmi shqiptarët janë vëndi vogër. Por nuk është ka që direkte sa e bëjë. Nuk është në këto nivele. Pra, babaj ti, pra, babaj, nëna, nëna është nga Dhërmiu. Po, baba ishë pra janë dy pjesë Shqipërisë, kanë jetuar në Macë dhe në Shqipërinë e mesme në Fushkuqe, dhe përse vendosë Tiranë. Pra, vjen një nga Veriu, një nga Jugu, shikon që amikë si që ndodhë me familje shqiptare, të dyja motrat e Elvis Martinajt dhe i vetë, pra të pesi familje, kanë si shkollim bazë fakultetin e financë biznes. Pra kanë baruar ekonomi biznes. Të pestë. Elvis Martina e ka mërë dhe juridiku. Pra është njëri i shkolluar. I shkolluar, njëri që ka pas njëri. Thash, kur ka hyrë në biznes, babaj vetë ka qenë drejtor banke, shef kuadri me përpara, drejtori i agjësie financiare. Pra, kur Elvis Martina ju fut në biznes, biznesin e kishë ngritur babaj dhe nëna e vetë. A, do më thënë a ju fut në biznes, nuk u fut në krim? A ju fut në biznes dhe kishë një biznes të shëndosh. Të shëndetshëm, financiarisht. Mereshin me këto, me loret e fatit, mereshin me këto agjensit e këmbimit valutor. Në këto, këtë ka qënë biznesit ti? Kam pas. Të them vetëm një... Dhe gjithë ka them tu. Pra, ndryshe nga këta tjërët, a i nuk erdi nga rruga, a i nuk e përvoj urin, a i nuk e përvoj vojtjen, a i nuk e përvoj diskriminimin, se na i njerë, bote e krimit hynë dhe këta personajë. Pra, kësh madje kësh shabloni, kësh modeli bazë. Jo, ai vjen nga tjetër fushë. Pra ai vjen nga një tjetër fushë dhe prandaj bëri atë që bëri. Ai erdhi nga bota bizneset, biznesi Lora e Fatit, që ishin biznes kudo në botë, shumë joshës dhe krimi organizuar është gjithmonë aty brenda sepse e di që është biznes vesi dhe vesin e ka dhe deputeti dhe politikani dhe fukaraj dhe polici dhe gjyqtari dhe aty ti mund t'i kapësh dhe tu i kapnen. Plus që biznes që qarkullon cash, vazhdimisht, ka cash dhe ti mund paguash në çdo moment. Ai u fut aty dhe për shkak të lidhjeve politike që kishte, në atë kohë ishte qeveria e djaf, pra e zotit Berisha, njohje që kishte, direkte, sepse i kanë pas njohje familjare. Pra, më tepër lidhja mes dy familjeve është shoqërore, sësa është lidhje direkte gjaku. Por që është shfrytzuar, thënë. Pa tjetër, për dy e palet është shfrytzuar, dhe kjo i dha ati akses. Por a i fuqinë më të madhe e morin mbas 2013, kërë rritin për shtetë e Majta. Sepse Majta nuk e goditi do, tentoj të godiste, a i dha një, ka ndodhë disa vrasja rresht atërë. Kjo është një biset që këtoj që kam bërë dhe me drituës lartë shtetit asaj kohë, me idenë që posë godit tani, do të akini dhe vështirë më vonë, sepse po shikoni zhvillime në trek.
Pa dhe ajo operacioni famshëm fundi marrëzis kur filloi, sapo e majta erdhi në pushtet, 9 vjetor të 2013-s. Ka filluar direkt operacioni. Madje goditjet e para se Vis Martinaj pse u bë agresiv, pse doli në treg, kur u bë i njohur, kur mori fuqi, sepse shteti tentoi, pra ai kishte kompani të paligjshme ose biznese të paligjshme në lojtë e fatit. Tentoi t'ia bllokonte dhe ia bllokoi. Pa. Dhe ai reagoi. Dhe çfarë bëri? Kërcënoi policinë, vrau njerëz dhe pastaj bëri marrëveshje. Dhe këtu u fuqizua. Dhe u fuqizua ai shumë sa në momentin kur u mbyllën lojrat e fatit, ai kontrollonte mbi 50%, po mbas edhe më shumë, po mbi 50% të pikave që ishin në territor. Dhe imagjino, në Shqipëri kishte të deklaruar 16,000 të punësuar në atë sistem. Përfshi do të thënë, Vis Martinaj u kshu e kam njohur, momentin që doli lajmi për të, të gjithë u bën keq, gazetarët që unë isha në emision atë kohë, sepse të gjithë merrin reklama prej tij. Pra praktikisht ai kishte punësuar gazetarët nga më mirët në Shqipëri, e tjera, e tjera, po kini parasysh nivelin. Dhe tjetra, biznesi i ose industria, sa është industri, e lojrave të fatit, i dha ati keshin. Gjën që a i interferonte, ati shkonte dhe i politikan ku ishe i halë, dhe i deputet, dhe i zyrtari shtetit. Dhe a i ishte, ka qenë shumë i zotin, dhe a i kishte ka pas talent të lindur, për të kuptuar dopsit që kishte tjetri. Dhe prandaj a i unë gjitë ka qëllartë. A i filloj bëri marveshet. Unë për them, nëse do gjithë e lojnë dit, ka pas një blok a i. Ka pas blok? Po, blok i logarive ti. Pra i pagonte çdo fitore, po them, nuk i shpëtoje dot, nuk kishe rrugë, nuk kishe mënyrë si t'i shpëtoje. Sa merri detyrën si drejtues policie, ty të vinte dikush atje dhe thoshte paga mujore është kaq. Nëse ti do të bashkëpunosh, pra do të na ja, kaq e ke pa bërë asgjë. Vetëm mos na dil kundër, mos na prish punë. Te bllokun visit. Po për po, nëse ti do ta bësh këtë gjë, pra do të na ndihmosh dhe bashkëpunosh, kjo gjë rritet. Dhe kur ti çon një shef komiserati me rrokë 800 lekë dhe ai të dorëzon 5000 euro çdo muaj, e dale, se dhe i bën një thirje, këta po me hapin qëllë, vetë mos i bjerë këti. Atere, që të bëshë, kur vinde urti për të sulmuar kazinonë ati, i qoj i telefon, e largoni se na erdhin. Dhe kjo meri si... Pastaj, a i ishte i aftë të qëmtonte, ta që ishin të dhënë mas paras, të cilët i joshte dhe i këthente nga armë të shtetit kundër ti, a i këthente në armë të veta kundër shtetit. Dhe deri sa ndodhi ngjarja në blok, domethënë ajo ngjarje filloi të rrëzojë mitin e tij. Problemi i Vis Martinaj, si thash, ishte që nga biznesmen u bë gangster, dhe kur u bë gangster, dhe kur miksoi, ai ishte njëri i parë për mua që ka bërë një, nuk mund ta quaj revolucion në botën e krimit të organizuar, por ka bërë një evolucion. Ai ishte i pari që miksoi biznesin, krimin të organizuar dhe politikën. I miksoi, i bëri bashkë, nuk e dalloje dot atë. Pra, në qofë se të tjerët ishin specializuar për të bërë një, dy, tre gjëra, ky i bëri bashkë, ky u fut aty brënda dhe i e bëri bashkë të situatë. Pra, na ju këthu në armik publik, a ju bëjnë një rezik. Ja zakon e ishte madhë. Dhe është një riu që ka detyruar kërministën e sotë më Shqipëris, që nuk përmënd kur e mëra banditës që këto e ka ndryshën nga Berisha. Në në debat me mua ka qënë dhe kam detyruar ta thot atë gjë, po, në fakt kur shef të ajo batutë e Ramës, hanë këshin kokat tha dhe jam të lutur të hanë kokat e njëri tjetrit, duke të fiksa të po bëjnë tha. Por është i vetmi rast kur kryeministri i Shqipërisë ka përmendur me emër në një episod, ka qenë fushatë elektorale dhe ka thënë: "Ne e dim se kush është tek ajo makina e blinduar. Ne e dim që ai drejtori i lojrave, që on drejtori, jo mkot. Ai drejtori i lojrave të fatit. Ha, ne e dim se kush është ai." Pra, e ka detyruar Ramën, e ka nxjerr nga vetja. Tjetër, ai dhe për të mbrojtur vetë, po edhe si mjet presioni. Shumë që diaboliku ishte. Shkon dhe ble dy vila ngjitur me shpinën e Ramës. Që presupozohet zona më e sigurt në Tiranë, se është periferi. Dhe Garda Republikës e ka detyrim ligjor se do ta ruaj. Garda, policia, kulvis kryeministri. Kjo bëri politikën pasaj që të akuzoi Ramën që kishte interesa në zhdukje. Dhe ky i vajti mua aty te dera shtëpisë. Ndërkohë, nga to përgjimet që shohim aty në regjistrimet, na del që ai ka vajtur aty edhe për të mbrojtur se Garda duke dashur të ruaj Ramën, është detyruar të ruaj dhe visin. Dhe autorët janë detyruar, pra kundërshtarët e tij kanë porositur dron me ifra, mjet optike për ta parë nga larg se si afroshin dot. Dhe kam menduar ta godasin aty, pastaj kam bërë një llogari, duke goditur aty, kemi rrezikuar edhe kryeministrin, sigurinë e kryeministrit, dhe duke rrezikuar sigurinë e kryeministrit, do na qepet
shteti, ambasada amerikane, dreqime të birës, është një atentat që do ta bëjnë afër ambasadës amerikane. Nuk kam frikë gjë tjetër, kam frikë ambasadën. E kanë qartë, domosdoshmë. Po sigurisht mora dim se kanë qartë ata. Pse se kanë të qartë ata? Pra, vjesi e çoi krimin organizuar në këtë nivel. E kaloi nga këta me tuta sporti me komplete sportive, nëse ke parë, ai e kaloi në nivel tjetër, e veshi krimin me papion dhe me kollare. Ishte një njeri ngjante me John Gotin për prezencën në media. Shikoj, ka qenë botërori i vitit i Rusisë, i 2018-s. Ai gjatë muajve maj dhe qeshor, që luajt, ka qenë sponsori kryesor në të gjitha mediat në Shqipëri. E kishe gjithan ndej dhe të gjithë, jo vetëm do më thënë, me zi e prisin të vinde, po vinin i luteshin, po, pëse i këtë në Finlandi ka shumë, e më më gëllën ka që pak. A i dhe i qëneratorët kanë qenë pra, a i, praktikisht sponsorizusit më të mdhenjë të medias në Shqipëri, turpi dheut, turpi dheut të dheut, media shqiptare. Do të them dhe një gjyë që nuk kujtoj ta kemë thëmë për para. A i tentoj dhe u fut në cilësin e aksionerit në disa mediat më dhajmë vëtë. Investoj në ndërtime ose hapje portalesh, në financime të medjave informative. Financoj direkt, u fut direkt. Dhe i përdorët ato dhe ku në kundështarëve dhe ku në shtetit, për t'i bërë presion. Po t'ishte sot, a i do t'a përdorët e këtë fishi. Dhe gjëja tjetër, në fund, pra, në mos gaboj, mas kamendat të botëror, ideja ti ishte që të nërtonte një grup mediatik, i cili do t'ishte një kosisht operativ, pra do operonte në Shqipëri dhe në Kosovë, unë për fatë mi di dhe njerëzit që a i kështë kontaktuar, dhe ishë një shumë... Ta që i përtasim shumë rezik janë të ne. Ta do t'ishtë nga njerëzit më të rëndësishim që janë sot, ishte piketuar drejtor, do jetë filani. Ta, do t'i bën drejtori tani duke folë fërmisti. A i është njëri që sërmom shumë, a i e sërmom shumë, sot, por ka qeni piketuar... Se ka pas e imri ke bloku, po puna është që bloku në kanë ata. Tani, problemi është pra, a i aty po shkote, pra po e rriste potencialin e vetë dhe e në këtë pi. Por, gabimi që bërë e i, pra duke më të disë, ishte i tip që kishte qeft, kishte vajzat e më të miset ishin qarkullim, moderatoret, kapte edhe të dashurat e kundështarëve të vetë, i joshte, ki pasish, Luani, kure kam zirën atere, Luani në... Se përdev Luani në Afrike. U të tyruan gjithë të gocët e show business, nëse njën mjësi fush. Për një foto me Luani? Jo të foto, të heqin foto në Instagrami, se këshin vajtër gjithë e Luani. Po, si shë rritë Luani. U morë vesh Luani. Dhe mesajji fundi që ka visë Martina e pare se të zhduke, e është pikërisht, dy orë pare se zhduke, komunikon me pjesëtarët e familjes, a i kanë hedhur ushqim Luani. Ky është mesajji fundi që ka me familjarët. A i kanë quar ushqim Luani. Dhe sot, janë disa bos krimit që mbajnë kafsh, shiko, këto kafsh mbajnë tigra, mbajnë Luan, janë disa, dhe e demonstrojnë. Nuk e bëjnë se kanë qeft të kafshet e egra. Kanë qeft të njëjë bisit. Jo, a ishë një simbol pushteti, fuqie. Pra mbajtja e... Shiko, ti fletë gjithmonë me ishte për Vis Martina, ti e sigur që a ishte. Nuk mendon që Visi është diku dhe fshiet. Në Shqipëri, të për Shqipëria, nuk e qenë një vendi vogël, ka dhe një të mije përveç. Të klasim gjithmonë për këta, të shumë darin e bëra që e fillim, të sigurisht ka vëndë. Ti në Shqipëri mund t'i fshiesh policis, shiku, prokuroris, shteti, jo kundështare. Pikërisht, kjo dosje, revanshi, dëshmonë që ata janë të aftë a gjenë njeri tjetën dhe në vrim të mijut. Dhe në vrim të mijut. Ata i din njeri tjetëri qarë ha, qarë piku. Po ata zvranë do durim bamin, si do vrisin Vis Martina. Po sepse e tentuan disa herë, ta bënë. Disa herë. Po se dolen me të? Dhe aty janë vrarë njës të tjerë. Po se zishtë, pasështë ka që i thjesht shkojt e durim bamin. Se këto e tregojnë. Dhe durim bamin ishë njeri shumë i kujdeshëm. Shumë lidit forta. Po nuk pasështë ka që kolaj. Dhe a i ka ca një aureol tjetër mbrojtëse. Qa ndodhë dhe qa të regon kjo? Pra, gabimi për mua që bëri Martina, gabimi mi mafë, përse gabimi është gjitha e që ka bëraj, ishte që aji në kulmin e pushtetit vetë, nuk e administrojnë do të pushtetit. Dhe aji shkeli regullat që ka bota e krimit organizuar. Pra, aty ka ca regullat, ca kufitit që s'mund të kalosh. Aji bëri armiq gjithor takteve. I ktheu kundër. Dhe aji ka punuar 15 vjetë me Vlezrit Duka. Dhe në fund arriti puna që Vlezrit Duka thoshin njapin, pra është vrarë, a i gjindoj që vrarë në Shkodër, për qa është vrarë? Sepse kishte thënë që ata japin deri 10 milion euro për Vis Martina. Dhe kjo fjale për hapur në teritor, bëri që të gjithë vrasit me pages,
të joshesin, e, janë gjithë të para, të më shkojmë t'i marim ne. Sa, edhe ata se hapën kotat fjallë. Pra, skuadrat dhe e qitësve dhe kjo është e mira që bënë operacioni, nxjerë skuadrat. Dali nga qarkullimi tani ata. Nxjerë nga qarkullimi. Kush e ndërtuar, por kjo tregon që kur hidhet lokma, lëshojnë të gjithë hjenat për ta kapur. Dhe ata zgjidhin, shikoj, kjo hjena më mbaron punën, kjo hjena tjetër s'ka fuqi ta bëj. Ama gjithë vrasit me pagesë janë joshur, kanë ardhur vrasë nga Kosova, kanë ardhur vrasë nga Bullgaria, kanë ardhur vrasë nga Greqia. Çfarë bëhet me pronat e Vismartinës? Te po flas për pronat e ligjshme në kuptimin ato që i kishte në emër të familjes, në emër ajar, jo vetëm jo ato në emër të gazetarëve, se mund të ketë hap portal gazetari te ka gazetari akoma. Kan, nuk kanë ndonjë ato. Po flas për këto që ishin të tjerë. Çfarë bëhet me perandorinë e tij? Ato janë gjërat minimale, domethënë si më shka bëjnë media. Plani i tij ishte shumë i gjatë. Për fat mirë nuk realizua se ndodhi ngjarja në blok dhe ajo rrëzoi gjithë. Dhe dalja nga burgu aty dhe vendosja aty në fushkuqe i vuri zjarrin gjithë asaj zonës aty. Natyra e visit ishte për çadhe së ndo. Për çadhe së ndo. Pra po ta shikosh aty ai ka bërë fikse të njëjtin gjë. I ka për çar, ha, për t'i sunduar, ai sa merrte vesh që ky grup po fuqizohet direkt shkonte godiste. Nëse e shikonte që se hante dot me goditur mundohej të hynte në marrveshje. Ta kishtë alat. Pra, ideja ti për ta sunduar, po këto loj idesh nuk mund të funksionojt thash në i vend kaqë të vogël. Dhe aji, të vitë të pjithë i bërë, a mund të fshije, se fritë dhe sot, mund të fshije kujdo, jo atyre që e gjetën, dhe që e kërkonin, dhe kjo, nga të regonë, sepse Vismartina e ka i gjë, Vismartina e shdukur në basi, një vit në basi Skaj, një vit e gjusë në basi Skaj kështë dalë nga qarkullim. Pa. Pra, ndukon që në 9 gusht të 2022-shit, që është Zhdukur Vismartinaj, Skaj kishte një vit e caj që kishte dalë në qarkullimi. Por Skaj të jep një indicje të ide se kush është alianca që po krijohet për ta goditur e Vismartinaj. Dhe ka rritur puna deri aty, sa dhe vetë këta ustallarët, më thonë sa, të botës krimit e kuptuan, ore, mos ky visi po na merrim qafne dhe po na fut kundër njëri tjetrit, dhe çka kanë bërë? Nuk i dhe është një mendje diabolike tjetër që ka realizuar këtë gjë. Unë e kam gjuajtur të ngjashme me Lancën që krijuan në Kolumbi për të nxjerrë jashtë lojë kartelin Medellini dhe kryesisht Pablo Escobarin. Ata i quajtën Los Pepes. Të gjithë armiqtë, të gjithë kundërshtarët, përfshirë dhe familjarët e policëve të vrarë, edhe agjencitë së zbatimit të ligjit, u bëm bashkë me idenë që të zhdukim një herë këtë dhe pastaj lajm çfarë me sapo me njëri tjetrin. Kështu ka ndodhur edhe me Vismartin. Shteti ose agjensitë të zbatimit ligjit në Korrik dhe në Gusht kanë lejuar që në zonën 30 km, ka qenë diametri i veprimit nga fushkuqja, të ndodhi njëra pas mundes Shqipëria flak. Atentatet që ndodhin në rrugë nacionale, bllokoi trafiku në mes në ngjarja në mbikalimin e fushkrujës, ata ishin kanë qenë me uniforma policie, me makina policie, me fenelina policie dhe devionin në trafiku. Dhe pastaj kur ndodh kjo gjë në Shqipëri, më njëherë aty vjen Renea, ne dim vjen Renea. Dhe vjerë Renea dhe këta ikin. Shiko, bosë e krimit nuk ftojnë me Renea. Nuk jam budalej. Nuk jam prandaj, kur dëgjoj njerëz që thonë që e po këta të Renea, se s'ven e vrasin këta bosët, për vrasin atë që i këthen që i qëllon me armë. Sepse bosët s'jam budalej e din që Renea të vret. Ata dorëzohen, grejnë dorë lartë dhe bëjnë llogari. Kë prokuror do blejnë, kë gjyqtar do blejnë. Lufta, ata e din që me Renea nuk ka luftë. Dhe pikërisht në këtë situatë, pas sa ka ndodhur ngjarja e parë, vritet djalit Xhaxhait Ervis Martinez. Ndodh ngjarja e dytë, ndodh ngjarja e tretë, dhe shteti s'është askund. Atë do thotë, shteti, në atë histori, ora, ne s'po ja dalin dot me këtë. Ati lëm një herë ta, vim te parrulla e kryeministrit, koka të hëngshin. Dhe unë kur kam dalë për herë të parë mbas rrëmbimit dhe vrasit dhe zhdukjes kufomës së Vismartinës, kam thënë, gjë e parë kam thënë, e para, edhe shteti ka qenë interesuar, që a i të zhdukej, por i thash më shqetson se Sali Berisha nuk flet, se ka mik familjar, dhe këtë më ka thënë, në, dhe familjarët e Vismartinës. Por doli dhe Berisha foli dhe Berisha në momentin që filloi të flas, foli qartë dhe tha, "Ky është zhdukur nga shteti." Pra dhe Berisha u fut në atë vallë. Tani, gjithë kjo aleancë që u krijua, që u bë, e vuri si qëllim në vetvete. Së pari ne duhet të nxjerrim ka qarkullimi, këtë njeriu që ishte bërë penges, gjithandaj. Dhe mbasi e nxorën nga qarkullimi atë, pra, deri në 9 gusht, numri të vrarëve ka qenë 41 në Shqipëri. Deri në 31 dhjetor të 2022-shit, u mbyll me 44. Shqipëria ran qetësi automatikisht. Dhe kjo lloj qetësie vjen nga faktorët, këto faktorë që sapo thash. Dhe viti pas ardhës, 2023-shi, ka vetëm 34 të vrarë.
sepse alianca e madhe që u krijua, pra kjo Los Pepe si shqiptar po e quajm, po mundi vëm çfarë do llojemi, unë e quaj aliancë. Aliancë. Ose sindikata, po aliancë është më mirë se ne nuk sindikata është i ka një organizim tjetër, po aliancë. Aliancë që u krijua. Dhe kam thënë që atë kjo aliancë nuk do zgjatet pafundësisht. Fillimisht, mbasi ta zgjesoj visin, them të pyetje që më bëre pak më parë, do të marrin në kontroll bizneset dhe pasuritë e visit. E morën. Në, vazhdojnë lërët e fatit, por pa tjetë që i morën. Dhe mbasi nda më plaqën, në, trofeun që morën, qa bëjnë, atëre filloj me njëri tjetërin. Qa problemi në pasën dhe, filluan goditjet. Dhe ndërko, dhe një nga taktikat që ndjekin organizatë e kriminale në Shqipëri, dhe aty duket, pra, kush i përdorë më shumë agjensit të zbatimit ligjit, a ish mi afti, a ish mi zoti. Se qa bëjnë? Ata sjellin informacion shumë të sakt të policia. Dhe thonë, Artani po merr tani me këtë po lëviz 200 kg kokainë. A e sukses ta kapësh atë? Patjetër e sukses. Ai ka një depo armatimi që përdorin për atentate dhe për dokta vrasës. Patjetër kjo është një mënyrë, është sukses i madh që policia nxjerr çdo lloj vrasje nga qarkullimi. Por në fakt, ky informacion po vjen nga tjetër. Pra, për mua policia do të marrë çdo lloj informacioni. Kjo është taktikë nifet. Shiko, që të goditej Escobari, edhe Dea bërë aliancë me Kalin, me kartelin e Kalit. Se ata që ishin më intelektual, ishin bankier. Pra, por mbasi zhdukën Escobarin në krye të listës UV karteli Kalit. Pra, në këtë raste, grupet më të fuqishme sot ose organizatat më të fuqishme sot në Shqipëri janë pikërisht grupet që bashkëpunojnë dhe e godasin kundërshtarin duke përdorur dhe fuqinë e shtetit, dhe lidhjet e shtetit.